Përshëndetje miq të emisionit Nota në Tribun, këtu në Tribuna Channel. Si çdo mbrëmje tjetër, edhe sonte do të shpalosim detaje nga më të ndryshme dhe nga më interesantët të të ftuarve tanë, e pa dyshim që do të kemi edhe storje të realizuara brenda dhe jashtë Prishtinës. Këtë javë keni qenë në pjesën e partë e misionit me mua Kiki Rahmanin dhe me kolegun tim Mendu Abazin. Kolega për dogna. Po kolege, se më ke kopju i namesht. Së di kush o kujdes për ty që të më vejnë që pas ke kopju. Për mu një person shumë i veçan, po së kalzoj se ti flet. Edhe për mu shumë i veçan të konsonte. Po më vjeni mirë. Normalisht, la, që kërë të nëruar mi mërëma dhe prime e, si që tha dhe Kiki këtë javë, do t'jemi bashkë, këtë më sëndeni fund javës në pjesën e partë e emisionit, me lemzen dhe me mua ever, me paret edhe me lemzen. Më thonë dyja të shkojnë dhe që shirruk. Por, para se të fillojmë emisionin, i kemi i falenderu sponsorët tonë të emisionit, cilët janë kogja shumë në këtë emision. Para se mi falenderu me ndu i sponsorët, unë të shkoj deri tek koktelmeni i Bonzaj të të shohim se qëfar koktej do të nga përgatis sonte. Me ndu, mund është mi falenderu sponsorët. Mu gjithë që të punën e zashme me pare, po më lemi. Pra, sponsorët e emisionit, sikur që prej fillimit të deri në fund të këti emisionit, deri në fund të muajit gusht, janë Solo Studio, Pijet, Freskusi, Insomnia dhe Frutavit, Marigona Music Center, American Sport Bar. Një falenderim veçanë që kom për gjithë tatë, cilët pona japin një knatësi që të realizojmë një emision, sikur këtë që jemi duke bërë tash, jemi në javën e tretë emisionit. Deri sa, Kiki të vazhdojnë me koktejt, unë e përprezentoj musafiren sonë të me, kena vesh një musafir, cilët marun me do numra, ja ka një disko gjamote që një dytër e muj, edhe anë më ne kam dyqysh pa numra, se me numra, se di, me neve sonë të në studio është Bjerta Deliu, deputete. Mi më rëma mirë se erdhe. Falenderit, me ndo, falenderit shumë për ftesën. Frest, sot, pas dite, sepse dita po është shumë zhegë, edhe shumë takime, edhe aty zhegë. Nuk është veçdita e zhegëqme edhe nëzetjen, edhe angazhimet ato që po e bojmë edhe ma të nëzetje dhe ma dinamike këtë. Sidomos ditët e fundit, kur ti me drejti përmene eurot edhe numrat, pat ketsisht ose pat mirësisht gjithë shka po lidet edhe në këtë mes me qështjene numrave, të cilet besoj që do t'i kemi shumë shpejt, kur edhe do t'i formojmë institucionet e vendit. Dhe tjetë qështje më stem javësh, ne jemi përcaktu tashmë që nese nuk do të marim pjesë në seancë, po do tjetë gjithse si java tjetër që do tjetë vendimtare dhe do t'i mbyllë këtë qështje në shumë përfolur të numrave që po e preokupan një veç politiken, po se cilin qytetarë të vendit. Dhe me thona kema pak pun nese? Nese keni ma pak pun. Keni pun me ata që do të marim pjesë dhe që e kanë ftu një anshëm seancën, po ne gjithse si kemi do qëndrimet unë asë subjekt politik, nuk do të marim pjesë në seancat cilat thiren pak konsultime. Mi mundu gjatë gjithë kohës me ndërtu një frymë bashkëpunimit dhe të konsensusit që Zoti Veseli e ka pas shumë teksuar gjatë mandatit kalu. A i s'ka bas një gjatë pa u dakordu me antarët e kryesis dhe me subjektit politike më randa parlamentit, po mundohemi që ta ruim këtë tradit që e kemi kryu dhe t'i hapim rrugë kryimit e institucioneve me marveshje, me diskutime dhe me një konsensus të gjitha këterve politik në vend. Që s'pe qunë edhe jo do gazë në istra, që s'pe shkani me do gazë me gjithë, me prishe dhe jo sigurë kërë gjyshin të atjeret në kalume. Deri sa dje po e shuhja seancën dhe më rasisim me pa një kolege deputetit opozitës duke bërë ftesë që të këthejemi në seancën plenare, më do kështu si kështë një ndryshim të roleve, një ndrym të roleve. Do të një parti që gjatë gjithë kohës ka qenë parti që nuk është karakterizu si parti institucionale, ma shumë parti që është marrë me veprimet të dhonshme në përruk, bëj këthirje për me ukthy një institucione, dhe për një moment mu duke thash qka pëndodhë në këtë vend. Ndëshim rolish, apo? A ka ndëshim rolish, apo? Po që të dhe se këni marrë dhe ju gazë, të atë me gjithë gazë. Jo, nuk dhe ta përdorim, por nuk dhe të shkojmë dhe reaktu i sa të përdorim edhe gazin lëtë cjellë. Smendoj që
skenat që ka ndodhë me gaz duhet njëre për gjithmonë me umbyllë dhe mos me na u përsërit as shoqënisë as institucioneve të vendit. Mirë, në kohën e fundit keni qenë ndoshta prej pak njerëzve të PDK-s që keni folë. Pse u zgjodhi PDK-ja juve me folë? Më thonë, ndoshta edhe si femër ma but me folë për këtë të punë? Apo... Jo, në fakt, unë jam antuare kryesisë Partisë Demokratike të Kosovës dhe nuk është që partia më ka zgjedhë mu me folë, po që partia është hapë me antuarët e kryesisë dhe me gjitha strukturat që me qenë nivel detyrës dhe me qenë përgjithshëm ka shi kërkesave që i ka informimi edhe qytetarët që dojnë me u informu me zhvillimet politike në vend. Natyrisht që pas zgjedhjeve kemi qenë ma zëshëm si subjekt politik për shkak të kësaj situatë që kemi tash dhe për shkak të informimit jo vetëm të strukturave të partisë, po informimit të qytetarëve lidur me atë që pëndodhë dhe me proceset në për cilat po kalon vendi. Jemi koordinu shumë mirë dhe po vazhdojmë këtë koordinim, dhe tëtë në baza ditore për takohemi me strukturat e partisë, organet e partisë janë gjithat mobilizume, edhe po mundohemi që me ndërtuni një praktik të tilë ku antaret e Partisë Demokratike të Kosovës do të kenë përgjigje lidur me temat që preokupojnë publikun edhe opinionin. Unë e kam thënë edhe një paraqitje tjetër dhe nështa jo me desht me ngarku këtë mbrëmje të mirë dhe freskuse me diskutime politike, po heshtja e Partisë Demokratike të Kosovës gjatë kësaj faze, mendoj që nuk ka qenë e nevojshme, sepse duke heshtna dhe duke mos ju dhëm përgjigje atyre them akuzave të pa baza që i ka pas levizja vetëvendosje ose partia vetëvendosje, ne si duket fillum me u shkëput nga lidhja jonë me elektoratin e Partisë Demokratike që është një elektorat shumë stabil dhe që ne ja kemi bërë që të flasim dhe të ambrojmë qëndrimin e partisë, të ambrojmë dhe qytetarën e Republikës Kosovës me argumente që tashmë i ka të ditura Partia Demokratike e Kosovës. Faleminderit Blerta, për e bom serios këtë pjesën e parë derisa të merren koktejlët Kiku. Kik, lash pak më prit, po ishte çështja shumë serioze. U varke shumë për kësaj pune, veç për unë jam të negociu për dhe numra, por shpesoj që dejt dhe ka ajti arshme, i bojmë. Mi tjerë për numra, as për politikë. Që kam i bojnë që ja kanë gjitarë një pa. Më thonë për fillimit i kom pa. Pa numra, pa spedionit. Mas bonzajit do të rjedhë një tjetër bisedë po besoja. Gjithësysh, po jëmë të juruj të fikët. Ma relaxuse edhe ma dashur për shikuesit. Si. Unë gjithë në këtu pra më bonzajt, edhe sonte jam me qëndrimin, tashmë koktelmenin i cilis ishtë dëna tjetër, edhe sonte përgadit koktej më të veçan që mund t'i keni shijuar në do një herë, që mund t'i provoni vetëm tek bonzaj. Mirë mbrama, qëndrim mirë serë dhe sonte këtu në nata në tribun. Mirë mbrama, falendirit. Sonte qka ke vendos më na përgadit? Sonte është Bubble Gum Martini, buët ka përbëmim për i buët kës, Peach Schnapps Archers, grenadine edhe bubble gum syrup, edhe lëng të ananasit. Edhe lëng të ananasit. Për dalim prej natëve tjera, sonë të më përsho edhe disa lëpistra. Po, të jëmë për dekor, ma shumë. Për dekor? Po. Në koktej? Po. Lëshojmë pas taj dhe këto një farshi e tyre, kur fillon vish mushkria, po jo? Qashtë. Po, e kam problem të isa të shkrip, po zahënisht që lojnë mushkria. Okej, sonë të do të bësh një përzirje të pijeve alkoholike dhe të ananasit, mirë po për mua. Pa alkohol. Pa alkohol vetëm me ananas. Edhe me lëpizër. Okej, mund të fillosh punën dhe të përgatisësh një koktej që mund të servoj Blertën. Bler, që shkallove këtë qaste me mendujnë, atë ngutë të najsan, da po jo, këtë jali mirë. Jo, e pat atë pyetjen magjike, unë bëjtëm që është pyetja ma e kërkune prej gjithë dhe qështjene numrave, edhe tash fatë mirësisht në këtë ambient relaxu, sot nuk të flasi për numra,
sepse unë e di që aty ku është Kiki edhe Limza, nuk ka shumë diskutime që lidhen me numrat edhe. Po, jam sigur me numrat, sa kemi bërë. Janë temat pak ma relaksuse dhe me shumë knasi erda, me u shkëput pak prej këti ambientit politik, edhe për shikusit cilët vërtet i kemi, mos tem i kemi lodh, po vërtet është bare rand kur për javë tona diskutohet në media dhe qytetarët informohen për një çështje që do duhet kishte zgjidhur më të shpejtë. Jo vetëm ju si deputet, po kum duket edhe populli, po i presin ata numra si vitin e ri këtyn e herë, kështu që urej që sa më shpejt zgjidhet edhe kjo çështje. Unë prapë se prapë nuk po mundem me ik konceptit Lemzës, kështu që Blerta Desha me fillu bisedën prej familjes tënde. Çka ta kujton fëmirin, si e mban men edhe është ndo një vjersh, poezi, filmi animuar, apo ndoj loj? Që sar kujtohet, dhe më thëmë diçka, kujtohet edhe fëmiria jota? Ai, ka shumë, atë, se cili rritur tash që ka shumë kujtime, po fëminin ta me lidhi shumë me Skënderajnë, me vendin ku unë jëmë rritë dhe ku prindrit e mi e ndetojnë. Me një qytetë, tam një qytetë vogël, po që unë i kam të ngulitura shumë kujtime të atyre ditëve të fëminis, kur na si fëmi kemi lujtë, jemi arktu në mënyrën se si dikur jenë arktu fëmit. Me lojrat, jo tash që është bota e teknologjisë, ku gjithçka është në një dimension tjetër, po ku vërtet loja u konë loj, edhe unë hala i kam për shembull një pjesë të lojrave që na i kemi lujt, o kam ka celu po njëna prej lojrave që si fëmije kemi lujt shumë. U kun ajo me gurzi, dhe im pesa, dhe im lejt, po, ta u kun. Po, një vizatu ato. Manej... Ke hupa apo ke fitu? Onë kam lujt edhe me kilikera shumë, i të ishim një fa lodre, ju më fanë, po gjallojtare si fmi, kështu. Edhe pësë është loj për djemë më shumë? Loj për djemë, po zakonisht gjatë si vajza e parë, fmija e parë në familje, kom pas gjithmonë qef këtu sfidat, lojrat që i kanë ba djemë, që në kanë gjithmonë shumë kurioze me ditë, në shta pak për me sprovu vetën diçka që nuk u kanë shumë e zakonshme për me ba qikat, lojt kukullave dhe gjana tjera. A ke lujt futbol në futbolit? A, kapitene në futbolit? Në lagje, edhe kom lujt futbol shumë mirë. Hala, mujme... Keshe me sfushore, keshe në mbrojtëse, po? Jo, Gjojtës kam qenë, Sulmus. Sulmus, nënsh? Po, nënsh. Edhe kapitene, edhe kemi pas lojrat kërna kemi lujt në shkoll edhe me shok të klasës edhe me shok të lagjës. Po, diçka që në është tam lidhë shumë me fëminin edhe që unë halaj kam kujtim, është njëni prej filmave shqiptarë që e kom lidh një farë dimensionit jetës tem, është njani prej filmave që besoj që se cili prej nish e kujton është Taula Andi kërkon motër. Është një film shqiptar që e kemi këshyrë me Andje, sepse jemi kanë 4 motrat në familje dhe në pritje për me pas një vla. Edhe në kohën kur na i kemi bërë shumë presion mamit edhe babit me provu me pas edhe na një vla. Në momentit kur Taula Andi kërku keni motër, na kemi kërku pi prindve me pas një vla. Dhe kur lindi vlau, kemi vendosë me pakzu mjallon e emrin Taulant. Më të nëna ju realizoj dëshire? Realizoj dëshire. Natyrisht, mami është doktoresh halapu në Skënderaj. Edhe për të ishte sprove madhe për më uspidu edhe me një fmi të pest. Po, kemi insistu shumë si motra për me provu me pas dhe nani vla dhe lindi Taulanti. E kemi quj Taulant për faktin që masësën gjithmonë ato që Taulanti ka kërku dikur një motër dhe ne kemi kërku një vla. Mane i ka dhe shumë e shumë detaje tjera të fëminis që une kur të takove me shoqët e fëminis me Andje, sopë zati i bashkoj me njëna tjetërën, sepse diçka kemi haru onë, diçka kanë haru ato, po i lidhim kujtimet bashkarisht me ato që ka ndozën të minin të orë. Ka qenë një farë mënyre jeshi dhe ka po asa jo koha të lezitin muritë në bashkësi një familjet ma dhe po flasë 4 motra edhe një vla, sidomos që keni qenë 4 motra, se ku ka vajza gjithmonë, ka jeshi, ka gjallëri, është edhe jeta ma dinamike, ma e bukur. E vërtet, unë pa dashtë me i ba me uni keqë gjinia tjetër, menoj që edhe ata që jënë dietarë dhe shkencëtarë të mdhej kanë danë gjithmonë
për kufizime që familjet me shumë vajza janë familje matareshme dhe këto nuk e kam thënë vetëm unë. Po jam familje dëshmitare sepse edhe ne jemi katër motra në familje, kemi një vëlla dhe e di që janë familje shumë matareshme dhe normale aty ku ka shumë vajza diskutimet e debatit janë më të mëdha, mande edhe grindjet edhe hallakoma të shtëpijën shumë më të mëdha. Për çka i përlo ma shumë për me motra? Cila motra një konë ma shtira? Më mdoqët për tri motra ju njët, 4 dhe njët që është në Amerikë nuk e njët. Po. Po mdoqët që Valmira është ma shtira, dukët për i kështu, për i pomi që dukët që është ma shtira. E vërtit, motra e dytë, Valmira është, na jemi një vjetë e dy mujë, kemi ndërmjetë me pëta, jemi shku, dërje kemi përfundu shkollën e mesme me një klasë. Po, ka drejt me nduhi. Valmira edhe si natyr është me fështirë, po... Ka qitë nështë ta me vendosë? Ka qitë ma rigoroze, kështu, ma rigoroze. Onë lëshoj për emalet. Edhe Valmira nëse jemi prish për një gjaun e gumë ditë që një mujë ditë, asë një pjallë s'ka me folë, dheri sa të bindi e t'i lutëm për me u pajtu. Je me madhja blirë? Me madhja, jam po. Ma të më thoja gjithë mund, unë thëmë jënë ma t'je, kësë diqyshe në eksperimente. Jo, nështëta... Jënë ma dhimshme. Ma dhimshme edhe nështëta fillojnë me i po a motrat pak si ma t'vogla dhe me i trajtu pak si duhet kujdesi me kanë ma i ma t'karshi tyne. E po s'kam faj se gjithë mund prind nga ka thonë që shkon rote, a par shkon edhe këto tjera të kështu që... Po... S'kim pas faj. Po mirë, na jemi kanë më ndejt dane 2-2 edhe tash kur takohemi ka njëherë, jemi shumë dalojmë në personalitetë dhe natyrë, besa dhe në preokupime, e dyta është ekonomiste, yllëka e treta është fakultetin e muzikës, edhe katërta e ka mjekësinë, biologi molekulare. Të dimensionet, laramania në profesione ka kryu edhe një farë personalitetit ndryshëm, që kur të shihemi, shpesh edhe tash kemi përshka me bisedu. Dhe më thonë, temat janë gjithmonë të ndryshme, po gjithmonë këto takimet janë shumë të mira, kur takohemi bashkë. Po me vlaun, keni diferencë do të të... Po, është maj vogli ta vlaun të i po, është një maj vogli. Ka qenë pas taj kujdesi maj shtuar? Ka qenë maj shtuar kujdesi. Ndryshur në gjërat pasi lindi vlaun? Edhe pasi filloj të rritët, kuptohet? Unë e kumë përmenë dhe dikun tjetër, mungesën e një vlau e kumë pas si fmi, kur kemi dal një herë me lujt me shoqet në barë dhe... Unë gatrum keq me njënën prej shoqeve dhe më ta, unë e të kësha rej shumë aty. Ta po mu më dhime që s'ki vla. Edhe që atëherë fillova me një vetën, pëse tjerët pas kar nevoj me pas dhimbje. Edhe filloj me mbrija jo si vajza me madhe në familje që na nuk kemi një vla dhe tjertë, po i vjetë tjerëve gjuna pëse na jemi pa vla. Edhe shpeshe përmendi që ta ullantë ne kemi fritë shtu si familje me shumë qefë, natyrisht që lidhjan mes motrave është gjithmonë ma e madhe, është të fuqishme, sepse jemi kujdesë që bashkarisht me e këshilu edhe me pasë, është pak ma lazranë se na motrat kështu prej natyres. Nështë ta pëse bota e meshkujve është pak ma ndryshe, po që e kemi shumë për zemër, e kemi ma të buglin edhe, unë e thamë ka njëherë është tjeshia e shpisë. Edhe vlog, sigurisht për nona është ajo e cila e kryo një farë mënyre edhe në dëllirje mes motrave dhe vlëzëve. Dhe bonsaj kjo është për blirëtën. Gjithan, uroj të të pëlqeja, pja nga bonsaj. Këtë që urnoskik. Falim deret. E veçanta e kësoj pi është, nuk e di, ke provu ndë njëherë pje me lëpisër? Jo. A të gëzuar. Gëzuar. Gjert, edhe gazetare, edhe aktore, edhe në fund vendosën më marrë me politikë. Cila ma e leta? Më thonë ekran moti. Tash... Profesion edhe... Profesion të letë nuk ka. Natyrisht që përkushtimi është i nevojshëm se cilin. Une shpesh e kumë lidhë dhe qështjen e profesionit të gazetarisë që e ka një ndërgjidhje. Sidomos këtu kone fundit na kemi pa që target i mirë është bo kalimi prej gazetarve në politikë. Ne, të dhe që në babalë të përshimë, o zë. Po vjen i nërë, në qëshimë. Jo vetëm gazetarët, edhe artistët, edhe ekonomistët, edhe po thuaj se profesion, do më thënë profesionet gjitha sferave, po thuaj se jenë politizuar dhirtë, është kështu, si do mos në zgjedhjet e fundit u vërtetua kjo gjë. Po, në fakt është njëni prej profesioneve, profesioni përfaqësuesit apo pozita e deputetit, nuk është domos dëshmërisht pozitë që duhet ta ketë vetëm dikoj që mirët me shkenca politike. Fundja na e përfaqësojmë qytetartë edhe aty duhet të jemi për t'i përfaqësuar kërkesa dhe interesat që i kanë qytetartë, pavarësisht
se a janë ata artist, a janë bujk, a janë, të thot, me qëfar profesioni merën, po që jeta politike në Kosovë është duke shumë e vështirë si se në vendet tjera. Do thot, është, ambienti politikë është i randun, sidomos këtë kohën e fundit, nuk është që është atraktive, edhe që është e letë me u marë në politikë, sidomos kur je gënon, kur ke fëmi, edhe kur duhet që gjatë gjithë kohës me qene përgjeshme për detyren dhe obligimin që ty të agandojnë qytetarë të vendit. Nëse flas për atë punën si gazetare, unë shpesh e thamë që përgjithsinë e fjalës publike gjithmonë e kam matë me televizion, edhe kam qene vedishme që gjithë shka që ju servohet të opinionit, nuk do tjetë letë e ka përdishme për ata që e marin si informatë. Lirta, më falë për ndërpres pak, kishin edhe moderatore e lajmeve, ta ka marrë mendje që shpesh herë ke lexuar lajme për deputetët, po. Edhe i ke thonë emrat e tyre, i ke përsërit ndërreshta. Po. Ke menduar ndonjëherë që po ata emra do t'i kesh koleg në të ardhmen? Jo, me thënë drejtë nuk e kam menduar që do të bëhem pjesë e politikës. Ju e dini që si gazetar shpesh kemi pas problem kur lexojmë lajme, sidomos kur ka emra të deputetëve që janë vështirë të artikulueshëm, edhe të vjen disa herë me i lexuar. Mandej, nuk e... Se u bësh e ka një shkurtes bitë. Nuk e kam mendu që... E vjeni natë me mjë andru e mëtë. Nuk e kam po, tash sidomos kur t'jena ambjent mërana e shesë sa vështirë është kur... E kam pas të zëtë Jakub Krasniqi kur ka qenë kryetari parlamentit dhe ka pas të natë një andru e mëtë. Po, Gjevahirës, kolegës ti me Gjevahirë Izmaku, që në kam një ketë mirë, edhe kolegës shumë të mirë, disa herë në kuvend i ka thonë Gjevrije, për shkak të numërit madhë deputetve, edhe Gjevrija e ka fjallin Gjevrija asë njona prej kolikve nuk e më... Ani Gjevahire Gjevrije s'ko ka kur shumë ljarë. Ma neve në kam betë ashtë prej Bacës Jakub që ka përmenë shpeshme e tiri, oj Gjevrije. Se di Gjevrije. Pas kam betë i qka e mirë, interesante, edhe nga parlamenti. Në më të shfarë... Pa mirë, ko alatë. Bjerët, ka posë shumë momente të mira në parlament, të më tonë vendimet të mira cilat dhe përfacim i mirë është një knaci kur i përfacim për shemë ollo se drenicën, në asë një konkret që jeni o që kërkesat janë shumë të mdoja. Nështë është e pa mund shmimi përgjith gjithë atyre telefonatat, sepse gjithë votusit mendojnë që kur shkojnë fushat dhe kur të kthesh tani në parlament, duhesh mi ju krytë të në punë. A është e fështirë kësë, sepse normalisht ke kërkesat ndryshmi, jo vetëm ti, po ke deputetet që t'ju ndihmojnë qofshë edhe për një nevoj në SHKUK, të mërë dikush telefon, të ndihmojnë më takri punën ma shpejt. Po me ndoj, është e vërtet ajo që këta qytetarët përgjithësisht kanë halë shumë dhe kanë mrenga dhe naturisht që lidhja atyre me deputetin është lidhje, them, jo veç politike që ata ta besojnë votën, po është edhe lidhje emocionale, lidhje kur ata kërkojnë me ju kry një shërbim për cilin mendojnë që mund është me ju bazidhje, qoftë një kontrol, me siguru një qasje shëndetsore, një trajtim shëndetsore matë mirë, e derit e nevojat për trajtime jashtë vendit, numrit madhë, të radhëve që presin. Po, unë e marrë me shumë përgjithësi. Sidomos në zgjedhjet, kur ne po jemi shumë afër dhe po i shohim se sa e vështirë është jetesa dhe me qka balavaquen këta qytetarë. Edhe me sa zemër e përkushtime ka ndonë besimin, mu s'ta me zemër, sepse... Me sa përkushtime ka ndonë besimin për Partinë Demokratike të Kosovës dhe neve si kandidat një garë që s'ka qenë asfak e letë, kjo na obligon që dyfish me qenë përgjeshëm. Unë nuk më dohët asë njëherë me fikë telefonin, edhe mos më ju përgjish kërkesave që ata i kanë. Jam edhe antare degës në Skënderaj, po aktivitetin temë dhe kom edhe në seli të Partisë Demokratike këtu, po që edhe nëse nuk arri, me ju bazidhjet pakten, me i taku, edhe me bisedu, nëse kërkesa që ata i kanë, kërkesa që ata i kanë të pakten me mujtë me i adresu, diko. Nuk po thëmë që arri me i përmush gjitha, sepse ka kërkesa që vërtet i kalojnë kompetencat e një deputeti edhe roli tonë që e kemi si përfacus, po aty kuna kemi qasje si deputet, munduhem me i trajtu me shumë përkushtim. Ndërko, ka pasër për shumë raste kërët je shku dhe me autoambulantës në shpej për i parlamentit. Dhe të në të inkon momente shumë cikletshme. Që ta të thash fillim që s'me mërë dhe ti do gazmi gjujtë të është. Po. Kam pasë për kësim gjendjes tonë e shëndetësore. Si se cili profesion, unë nuk e kam mendu asë njëherë që ka me u fut në parlament të Kosovës edhe me përfasu qytetarin edhe me u përbal me ato që e kemi pa në parlament të Republikës Kosovës. Me një shtetë që është ndërtu me aqë sakrificë edhe me gjitha ato që na kemi përjetu si qytetarët një shtetit ri, nuk e kom mendu që do të përbalemi me diqka t'ilë. Pavarësisht
mos marrveshjeve që i kemi për shumë çështje, pavarësisht që përfaqësojmë frymë të ndryshme politike, pavarësisht që kemi qëndrime diametralisht kundërta për shumë çështje thelbësore për jetesën e qytetarëve, unë nuk kam menduar që dikush ka më ardhur në Parlament Kosovës edhe me një kolegë të vet, me gjujt me gazet sjellës edhe me i përsërit ato skena donshme që edhe na i kemi pa. Fatkeqësisht jemi bo model i keq që po promovohet në mediat të huja, në media prestigjioze ndërkombëtare, rasti i Kosovës, i një shteti të ri, me një mas të madhe qytetarëve të ri që i ka edhe që po karakterizohet me skena dunës brenda parlamentit. Besoj që kanë me qenë të fundit edhe po du me besu që partia vetëvendosje ka fillu me ndryshu diskursin dhe qasjen e saj karshi problemeve në vend. Dërta, nëse e këshim këfyllën një kohë mbrapa, ishe bo prapë deputete, këshë fillu prapë me umirë me politikë? Nuk isha me ndryshu kur gjë prej rrugëtimit të emë dhe rikëto. Menoj se gjithë shka ka ardhë krejtë në mënyrë të natyrshme edhe me një levizje të natyrshme prej gjitha obligimeve që unë i kom marrë. Mu mbetët them me rakë për shkak të profesionit tem si aktore edhe për shkak të asaj për cilën unë kam studiu dhe që nuk kam ujtë shumë me qenë afer kolegëve të mi. Po që ka marë për kushtim që t'ju shërbej qytetarëve t'i veni. Kur dikush të votan për tretën herë dhe t'je besim, kjo më obligon që jo veç krenarime, po se s'është krenarime që ndoshta deputet, është ma tepër përgjegjësi, që unë kam mundu me rujtë në se cilin moment. Thëtë, nuk e kisha ndru, për mu është vlerë që këta qytetarë t'i veni në mandatin e tretë kanë vendosë me më votu për herë të tretë, më obligojnë tre fish me mundu. Dashi pa dashi kryon atë ndjenjën e përgjegjësisë. E kam kryu lidhjen edhe përgjegjësinë, po edhe lidhjen që e kam me ata njerëz të mirë, cilët janë kryesisht një pjesë e madhe e tyre janë të Skënderajt, po natyrisht gjitha komunave të Kosovës që na kanë mbështet, edhe si kandidat, po edhe si subjekt politik. Neve na obligojnë që sidomos këtë mandat, ku gjanat kanë fillu me marë kahje tjetër, të kujdesemi që përfaqësimi jonë të jetë sa më dinjitos, që kërkesat e tyre të adresohen vendin e duhur. Tash, probleme në parlament ka të ndryshme, të të mundu që në mandatin e kaluun të trajtoj sidomos rastet e grave, të vajzave të reja që i kom pasë kështu ma për zemër, për shkak të shumë sfidave që nanë qëqëri i kemi si gjini, po duke mundu më përbalë dhe me probleme që janë jetike për këta qytetarë të i veni. A u këzdo që u liru kretari, mas i veqinit të Skënderaj, dhe së ne kam pas një handicap të madhë, dhe partia edhe qyteti, për një akuz e cila mui me thonë lirishtas në venet ma jo demokratike në botë. Që sa du me kësi të orë, kësi prate politika. E kam pas handicap edhe tani, zëndi sa me lushtako është në shpe, edhe është shumë mirë që u liru për një akta akuze qërëdit në kështu me thonë. Nëse ka lajmet mira, të këti viti, 2017, unë e kisha me tonë që është vendimi fundit për Zotin Lushtaku, vendim që nasi subjekt politik e kemi prit gjatë. Ne kemi qenë gjithmonë bindur që Zotin Lushtaku, po edhe komandant tjerë që pëmbohen pa drejtësisht në Burgjan të pa fajshëm, por që mirë që është dëshmu që kërkesa e qytetarëve të këtij vendi ka qenë kërkesa drejt, kërkesa e jonë si strukturë politike ka qenë kërkesa drejt dhe që ata jënë mbajt padrejtësisht në burg. Zoti Lushtaku nga ka nderu me këtimin e ti në qytet që ka marë në bështetje edhe pasjena aty. Dhe të taj është votu shumë nga ta qytetarët ati vendi edhe në kohën kur është mbajtur padrejtësisht në burg. Unë besoj që ajë do t'ja këthej, Zoti Lushtaku do t'ja këthej fuqishëm fitoren, do t'ja këthej. Fitoren e kemi, por do t'a plëtsoj edhe më shumë fitoren e Partisë Demokratike në Skënderaj. Êshtë amenis të dytë e torë, do t'ket ndikim kjo qështje? Gjithsesi. Unë e thashë nëse Partia Demokratike... Se që pikrisht ka qenë Skënderaj, ka pas në pak vota se sa herët e kalume për partin ju. Nëse Partia Demokratike në Skënderaj ka fitu një mandat pa Zotin Lushtaku, me gjitha të sfida dhe pa njerin kështë të asojane, unë jam e bindur që na do t'jemi shumat përqeshëm në zjedhet lokale, kërë e kemi edhe vetë Zotin Lushtaku që është njona prej them figurave kryesore të PDK-s në Drenicë. Gjerta e përmendit që i kam bet peng që
Nuk është më pjesë e artit, pjesë e shfaqjeve dhe filmave. Mendum, si kur t'ishe regjisor, çfarë role do t'i ofroje Blirtës? Me luajt në teatr dhe në film po ashtu. Vallaj, se di. Sikur t'ishe regjisor. Para se ta pyes Blirtën se çfarë role do të dëshiron të bëjë. Po tutje nuk pjaqë lloj unë. Jo, mendimin tën. Blirta që unë kam parë në disa raste kur ka kushtu edhe si aktoru, ka më perfekt, më thonë, më tash nuk e di qëfar roli, më thonë, me jap një roli, kujtun që të butet vishka në roli, atë nuk jenë për një me, më së përgjithë nëmë. Po, ka, si për kështë, më thonë, Blirta, për atë ose kështë pas dëshirë që në të armën me qenë pjesë e teatrit qoftë, e ndo një shfaqje me renome në Kosovë, apo dhe jashtë Kosovës, apo edhe pjesë e ndo një filmi ku do të shfaqej për shembull në Berlinale ose në Cannes ose në ndonjë festival ndërkombëtar. Edhe çfarë roli do dëshiroje ta kishe? Çështja e artit, angazhimit jo vetë të aktorëve, por dhe artistëve të ri kosovar, mendoj që është njëra prej çështjeve që ka gëzu respektin më të madh ndërkombëtar për një qytet të ri të Kosovës, dhe këtu kemi shumë emra të ri, artistësh që unë kam shumë për zemër dhe që neve na kanë bërë krenar me përfaqësimin që ja kanë bërë vendit. Një Rita Ora, një Dua Lipa, pastaj sportistë të tjera, një varg i trive dhe trejave që ja kanë kthy namin dhe krenari në këti veni. Gjithsesi, kemi diskutu gjatë me kolegë të mi që janë edhe producentë mirë, po që kanë fillu me vetë iniciativë me bërë projekte të mira për këtë vend, të mundu që këtë shtetë të ri me plasu mënyrën më të mirë në festivali, me po artistët, por dhe qytetarët e shteteve evropiane që Kosova në ratë parë është një shtetë që është dalë nga lufta, me një numër të madh rive që jetojnë mirë dhe që janë mundu me shumë mund me bo një shtetë pavarur. Dhe thëtë me po që ata na jemi evropian të ri, që Rita, Dua, Majlinda dhe shumë sportist janë ftyrat e reja të Kosovës. Thëtëm, me shumë knaci, kisha mu bashkan gjitë në një projekt që kishte me përshu një dimension tjetër të asaj që të tjertë kishin me po për historinë e një shtetit të ri, për lindjen e ti dhe për mënyrën se si shoqënia jeton edhe balafaqohet me problemet tona. Ka në një rol specifik që dëshirë? Kemi diskutu gjatë, kam pas fundi dy takime me dy kolegë producentë që të janë të interesu me pas një projekt serios. Po që besoj shumë që do të vendosë shpejt nëse do të kemë kohë që të angazhohem diçka që mu do të më realizonte në aspektin profesional. Imbetën borç qytetarve, imbetën borç skenës, po imbetën borç gjithsesi edhe vetës për shkak të përkushtimit tim si student e fakultetit të arteve për 5 vite që të kemë një vepër për cilën unë vetë do të realizoja vetën time. Po besoj që do të ishte e mirë pritur edhe për artistët, do thëtë, për fushën e artit, po ashtu edhe për popullin. Do t'ishte interesant që një deputetet cilës ja kam besuar votën që ti përfaqësoj sa më denjë, si është në parlament, ta shimin tashmë edhe si aktore në ndonjë film apo në teatr. Garantë se ko njëtë mene gjithë deputetet, si në unë dhe ndrenisa të jetëm, që ti gjithë deputetet, Lena me një rani për. Mu, kjo qështja profesioneve, fatkecisht, sidomos tash me ardhjen e Ademi Kullovcit dhe si kolegi imi deputet, edhe vetë parlamenti ka fillu me marrë një dimension tjetër. Do të thotë njerëz po fillojnë me pa që ambienti politik është ambient ku ka vend edhe për artiste, pa dasht me unë mblerësu kontributi i se cilit. Për shembull mund ka arti për keq, kur njëna prej kolegeve më thotë që për një moment ti nuk po aktron, sepse nuk ka ndodhë kur gjë me gazin lëtësjas, po që është mundu që me profesionin tim me përgënjështru një dëvërtit që ka ndodhë më randa parlamentit. A kja këtu për një me vlerë të e konë smutë të shi? Jo, në mirë që ndodhë i ma zytit e njëta me kolegën time, sepse unë e deshtat njëtën pytje mi a bo asaj, a keni aktru edhe jo, nëse unë një më aktore profesioniste që ka ndodhë me ty tash. Zakonisht tojnë që aktorët profesionistët njëtën reale nuk din me aktru. Jo, nuk. E kam dëgju edhe situanje dhe prej shumë artistëve dhe njerëse profesionistë artistë. Nuk din, ata gjithë kolegë, gjithë artistë janë është shtja profesionit që i lidhë, po me aktru njëtë për dyqme, menoj që nëse diqka ka që është qenje sinqertë, janë
shumë të dashur edhe nuk din me përgënjeshtru edhe me bo gjanat pahishme janë komuniteti artistik, sepse ata gjithmonë jetë lidur me botën e vetë, po pa dasht me keqë përdor as njerë profesionin për cilën shumë kolegë kanë bo veprat, mirat, mëdaja, e gjana shumë sukseshme. Ta për dëkeja ka njësë, ko që shumë i morë artistët nga të vetë, më sonë dhe herën e fundit tani kanë morë të të Osamir. Ma mirë se ju ka rritë edhe kreativiteti partisë. Jo, në për kolegëve tonë. Muj me thonë që jemi njani prej subjekte politike që ka një numër të matë të aktorëve që janë pjesë e për dëkë, që kemi Lirak Qelajnë. Ma ne kemi së fundi e përmende Fisnikun edhe Ardin, dy artist shumë kreativ që ju i keni edhe pjesë të platformës. Fisnikun pardje ishte me emisionin e ti. Edhe vërtet janë figura kreative për cilat nasi parti kemi nevoj që me pasë dhe zanin e ty në mrena dhe me mundu që edhe ata mi botë qashëm në projekte dhe në programin e Partisë Demokratike. Po thonë që tamë për dëkëja nuk i dëronë tritë, a o për imen kjo blekta ja? Se si dëronë tritë? Se di këta djetë i themë si beni këta tritë se tani për në zonjë venit. Ja, nëse dikush ka dëshmu që generata e generata e nërë dhe e ndru të Partia Demokratike, na e kemi pas vazhdimisht, diri në hapur për shumë të vje dhe treja që e nërë. Edhe tash, sidomos, pas zgjedhjeve është shumë e qudeqme që pas zgjedhjeve parlamentare që e kemi pas, është një numëri madhi tri vje dhe trejave që pëdojnë në bo pjesë për dëkës. Natyrisht që kjo konfliktis, po e them konflikt, është dalimes me zgjeneratave janë gjithmonë evidente. Unë kam shumë respekt për kolegët mi cilët prej temelimit janë pjesë e Partisë Demokratike të Kosovës dhe natyrisht që na kemi shumë që kam emësu për përvojave tyne, sepse dikur para 18 vite, para 17 vite, kur është temelu Partia Demokratike Kosovës, nuk ka qene letë ecjet dhe rrugën që ata e kanë kalu. Do të ne kemi hy një fazë kur me gjithat partia ka qene konsolidune, pak ma letë me punu, edhe tereni ka qene shumë ma letë, se sa ata që dikur në fillet për dëkës, them e kanë rilind, e kanë, janë bo pjesë e lindjes partisë. Po që... Se cili ka po besoj vendin e vetë? Natyrisht. Apo qoftë më jetë në parti? Se cili subjekt politik kemi nevoj shumë për tri, kemi nevoj shumë për njerë që kam përvoj politike, për figura të rëndësishme, që PDK-ja i kam rana, por gjithësësi duke qenë për hert hapur për ata që dojnë me u bua pjese agendës, pjese programit dhe platformës Partisë Demokratike. Shka ju ka me të marak prej heres kalion për me bo që se kini votë? Na kena një marak, na qytetarë që se kini një punë që se kini kry. Liberalizimi vizave. Liberalizimi vizave. Na morët në qafë, na re, në Kosovë. Ata një, për ty nuk e dive që do plët tjerë pisho për shëtitin e për shëtitin e na përpresmi për viza ka 2-3 muaj edhe në fund ku gjejsh. E vërtit... Të në qëta që ja kemi pas bërë që qëta? Jo, qëta është bërë që kryesor që ne jo kemi si, po e tham si parti politike, po si struktur politike, pozit e opozit, që jo kemi bërë qytetarve, së është shumë e vështirë kur fati qytetarve është ndorët politikanve dhe ata nuk janë të përgjeshëm për me marë vendime, qoftë edhe trana, po e thamë kushtimisht trana, sepse dini që vendimet nuk janë as pak leta për qështje madhore. Qështja liberalizimit vizave ka me qenë njona pi fokuseve kryesore që kemi mi pasë mandatin e kalun, përshkak se nuk është të ndeshme mi majtë peng gati 2 milion banor për teket e një kaste politike. Tëtë, këta qytetarë meritojnë me pasë një vend ku studiojnë, një vend cilin shkojnë për shërim, pastaj edhe qështjet e biznesit që i lidin këta qytetarë me njën i kjetrin. Kjetra është që na kemi shumë familjarë në diasporë dhe diaspora që ka kontribu ka gjvite për Kosovën edhe për këtë shtetëri. Menoj që se cili e ka një derë ku mundet me u kyqë qoftë e vlaut e motra dhe detyre ju në ashtë këtë levizja mja obo ma t'lirë. Mu po mjen keqë sa shkoj e takoj, besoj që dhe se cili pjuve, shkojnë në për kalioni ka ambasadë, ato është për keqardje një numër i madhi i trive, trijave dhe i të moshumve që presin në radhë me orë tana për me siguru një visë, edhe shumë shpesh ndodhë që përgjigjet i ka negative. Ajo është gënjemi qytetarve të ti venit, cilët nuk kërkojnë kur gjithë tjetër, veçtëm vetëm me pas një levizje të lirë dhe me arrit që me pas derën hapë me i levizë ta ku fejë për cilët na... A me besuna që i këna me pas në e liberalizim a jo? A me këna qeli një ditë... Po jo, vëllan zërë kik, që ta është bashkë, që ta është kështë zërë me shku, s'ka termin për me bo viza, edhe me bo... A vërtit. A dhëtë me prit një 3-4 muje edhe... Pa që i në...
puna e verës po gjithmonë çështja e terminave që njerëz po i dojnë me kohë, për shkak të lëvizjeve, po edhe festat e fundvitit njerëz po i rezervojnë për me shku te familjarët e vet. Edhe shumë shtetar po mesin pa shumë me lëviz. Edhe ata që kanë mundësi edhe kushte financiare, po s'po kanë mundësi me lëviz nëse ata nuk e kanë lëviz. Po ta mos të obligojmë edhe ja kemi bosh pozitë opozit me menu pak ma po tham pak ma pa inate edhe me i pa gjonat pak ma për toke. Falim kik veç edhe një pyqe sepse kur është inate, që ta shënë inate totalisht mrena në parlament. Sepse është shumë e qartë një vendim kushtetues. Po do me vetë arsyeta parti politike ka kryt më të fortë jo, të kryt e fortë kanë krejt. Më thonë një kuçit aty te puna e kryetarit të parlamentit është botnisht e ditë, është një vendim i gjykatës kushtetuese që nuk ka as edhe një mundësi tjetër me që ndryshe. Dhe jenë rreshtu edhe kanë bllokuar diçka që mundën me të kalu. Hajde leta votojnë kryetarin e parlamentit, leta sfidojnë, po anë ai kanë votat për qeveri. Shumë e thjeshtë është kjo punë. Është jo. Pamundshme me që ndryshe. Nuk e di tash kryet e ngrit këta krejt bashkë. Se cilin ma ngritë se tjetëri, po nuk po menojnë shumica aty që është një vendim i gjykatës kushtetuese, cilin duhet me respektu. Sfidoj për numra, pse? Kemi kriju standarde dy fishta. Kur na konvenon, i respektojmë institucionet, tojmë që është vendimi gjykatës kushtetuese, respektojmë. Kur s'na konvenon, tojmë që këto institucione nuk i njohim, që kjo gjykatë nuk është gjykatë që përfaqëson interesat e qytetarëve, e është pjesë e agendave politike. Po, ajo që e tha edhe menduj është që fatkeqësisht po mbesemi pengi i nateve dhe i hatërmbetjeve që e kanë karakterizuar skenën politike. Mos them 2014-ën e dini vetë që na për 6 muaj jemi bloku për shkak të krejt blokadës që është kriju për hatërmbetjeve dhe për i nate me njën i tjetër. 3 muaj veç kalunë dhe tash? Tash, unë po du me besu që nuk do të përsëritet ajo që ka ndodhë në 2014-ën, po seansa e sotme, thirrja e sotme takimit konsultativ nga kryesuesi Mikulovci edhe mos pjesëmarrja vetëvendosjes e kalzoj qarë që ata nuk janë të interesun për me bëa zgjidhje politike. Dhe na e kemi vendimin e fundit gjykatës kushtetuese që jep të drejtë koalicionit fitues, në këtë rast është koalicioni PAN, për me zgjidh, ja jep të drejtën për me kandidu, me pas kandidatin për kryetar të kuvendit. Këtë rast ne e kemi një kandidat që ka marrë një mbështetje prej krejt strukturave, prej krejt degve, dhe që gëzon një mbështetje unanime në Partinë Demokratike të Kosovës. Është një vendim i organit më të lartë i Këshillit drejtues të partisë që i ka dhënë mbështetje, po ju e keni pa që jo që ka alternativë opozita, jo që ka alternativë ose mundësi që ta ketë një emër tjetër ta zgjidhë dikon tjetër, po është çështje e bllokadës. Kundja Zoti Veseli, kryetari i partisë, ka dëshmuar një paraqitje të fundit publike që nëse është hendeku vetëm te ai, unë po e sakrifikoj pozitën e kryetarit të kuvendit, por me u votu njëjtën ditë edhe një kandidat tjetër edhe qeveria, dhe keni po që përgjigja ka qenë refuzim. Nuk është problemi i emrit, i figurës, i kryetarit partijës, problemi është që na nuk kemi të interesun, opozita është të interesun e vetëvendosja me kriju një zhblokim të institucioneve dhe me u po që... Edhe LDK-ja, nuk? Edhe LDK-ja, po. Edhe LDK-ja, në fakt LDK-ja dhe vetëvendosja nuk janë të interesune që mi u hapë rrugë proceseve dhe na po përbalimi me këta që është blokade dhe një farë forme po silimi me një rreth pazilje. Uroj që këto procedura, këto gjëra sa ma shtetë po këthejemi të punë. Prap të politika. Blenta, përmendë që ke pas një miks profesionash. Përgjatë të rritjeve jetës, kur jemi këtu tek familja dhe tek karjera, qka do të veqoje tek familja dhe qka do të veqoje tek karjera, së në mos kur bëtë fjallë për një femër? Kuptoj që shumica i kushtojnë shumë rëndësi familjes, pavarësisht karjerës, pavarësisht që shpeshherë do të lënë anash fëmijët, burim, familjen, pasi kam për shembull përgjegjësinë që një vot, nëse është realisht një femër deputete, një vot të popullit që e ka fituar besimin e tyre, ta ngrisë zërin parlament dhe të punoj fuqishëm për atë me qënë se është votuar. Mirë, po kurim këtu tek karriera dhe tek familja, çka do të veqoje prej dy pjesëve të rëndësishme? Mirë, familja është ajo që për mua është parësore, menoj që për se cilin. Natyrisht që na e kemi me menduhin e bisedun para prakisht që kjo koha e fundit po na lën shumë të preokupuar me probleme ditore dhe shpesh po mbesim pa kalu kohë me fëmijët.
edhe me familjen, po gjithsesi mendoj që individin e bën të përmbushon kur ai e gjen shtëpi, burrin, fëmijët, familjen edhe e ndon kohën me u marr me ta. Do të thotë unë jam falendëruse shumë mbështetjes që më kanë dhënë, jo vetëm familja, bashkëshorti edhe fëmijët, po edhe familja burrit, familja prindërit e mi, motrat, vllau, gjithë, sepse edhe shpesh ata janë përballë me probleme, me situata për shkak të pozicionit tëm si deputete. Do të thotë ju e dini që besimi ku t'i jepet dikujt, pastaj kërkohet që të kthehet ai besim edhe nga familjarët edhe gjithë janë t'involvun, sidomos këtë kohën e fushatës, ku ne kemi pas mbështetje të madhe prej tyre. Po, gjithçka e lidhi me bashkëshortin, do të thonë kam bashkëshortin njënin prej miqve më të mirë, kemi konsultuar gjithmonë për këto procese, fatmirësisht që politikisht jemi të njëjtën shtëpi, kemi qenë gjithmonë, edhe plasim shumë hapur për gjithë këto probleme që i kemi. Ka një herë... Pra, nuk e kishe pas burrë me të vendosin, e kishë dosht me zemër. Qonzat me gaz. Së po guzoj ma me për me... Nuk po guzoj ma, në kanë marë dhe fjallin, nuk po guzoj me thonë me zemër ma. E pa e kam patendu me të vendosin, e s'ki që jam i bëhati. Po mirë, fëmijët ka njerë janë ata që... Qa jënë rritë, janë të vëllë i fëmijët? Djali është 13, është klasën e 8 dhe Qika është në klasën e 4 tana. Mashallah, kur po dërmi i bodhe me naj motër apo vëllat tjetër? Te zhjithëm këtë hendeku njerë. Ti bojë numër të lerë. Po ma hitëm. Ata janë të lidur me njën i tjetërin dhe kalojnë mirë. Pra vetëm vlog pa vlog bojnë. Motra pa motër, po, e vërtet, e vërtet. Unë e kur po... Përse vlog bën vlog pa vlog, s'për kuptoj që... Shtu pojnë edhe, është kështu bletë. Po, e vërtet, e vërtet. Se di unë s'kam vlog, la se di që t'pon. Unë e s'poj me marrë me men. Nuk e di që është sepse vlogën e kemi pas vetëm, po pa motrat e kësha pas fështirë me. Në nësajtë kemi halle, se cila na imi... Së po të motra ka la plakë se model. Po, për një me... Si cila kemi ka njerët e lashe, nervoza dhe i kalim shumë letë të e thpirë njëna tjetërën, të e vejtë që ka po menon, qësh me jabot, qësh me gjithë zirjen. Është komunikimi ma i letë, është qasja ma i letë mes motrave. Dhe, shah, nuk e di për tonë, në halas ku me ndua, ka me pasë mundësi me jabot dhe një motër. Allah, si di të tomë të angazhime, parlament, në politikë, probleme, s'kur. S'ka vakta s'mu kujdes, na këllim pak për SMI këtu, fëmija, e kanë, njerëzit publik i kanë malo dhe shpia. Më thonë, si do mos tash ke pun, tash patën zgjedi, tash a pes zgjedi, kur shpi? Po, është e vërtet, kjo që përdo të menduji se këto zgjedi parlamentari janë kry, halo në fakt nuk jem përmbush, pasi se kemi halo krimin e institucioneve, po na jemi fazën e zgjedive lokale me njerë dhe mas zgjedive lokale që janë me një së dyqërshorë, tetor, me gjithat, ende i ere, ende i e fort, që që mësja shu i shpresat vajzës. Po to me kemi përsëri zjedhe të partisë dhe ashta do të me menu pak ma thellë për me... Do me që doash e pa doash karjera, si do mësë profesionet që të zhjeve ndikojnë edhe një të familjare. Po, sërësit si do mësë. E vërtet. Prej prendve, prej një doktoreshe dhe një profesori të matematikës, tash në pension. Kam su gjanë matë mirë të mundshme që me u mundu që se cilin veprim tonin me e ba për fëmijët që na vinë, për pasardës, që cilat kanë mi pas konsekuencat veprimeve tona dhe kanë mu përbal një jetën e vetë. E kum pas sa është të rëndësishme që dy prind me t'i danë rrugë të hapura edhe me pas mundësi që me emrat e tyre, me unë burë edhe me unë i krenare gjithmonë, që ka njëtë përpichëm me bo, nuk do të që nesër nuk do të gjykohen për naj veprem kuptohet që mundet me qenë i tashëm në tardhën mundet me pas konsekuencat e veta, po që jo mundu krejtë kohen që me punu me ndërshmëri edhe që fëmijët e mi me pas një farë forme fëtyrën balhapur karshi proceseve jetës shëshnise me këti që ka përbalën. Ata nuk janë fajtore dhe nuk duhet me i bartë pasojat tona që na me cilat na sot përbalemi. Urojmë që dërisa të rritëm fëmijët... Vizat mi pos. Vizat, po se po. Më ka keqë këtë puna vizat, më këtë dhishtë. Po të pak të rrë dhe situata legendjet të aeroplanit, që sa shkoj? Njerëzit që ka të vizat, shku me shëti? A së keqë kjo?
A shkojnë herë flonë. Recibileta t'i kem. Lirë t'kom dëgju që dhe me këndu shumë bukur edhe dhe më Barceleta. Për fond, cilën do të shëroje ta zirë. Me kom pritë dërnice, mos vetit Barceleta. Jemi në minutat e fundit e misionit, kështu që përveç që do dëshiroja edhe një mesazh për gjitha vajzat e reja, për gjitha femrat nga ju, do dëshiroja ta përmbyllje këtë pjesë me një këngë apo me një barcelet. Sa shumë keni, kjo, edhe barceletat të më kanë hupë këtë kone fundit. Përvis. Unë edhe është një premtim që do t'jem të Limza. Sepse fola me gazetarin ka erda, dhe do t'jem shtator në emisionin e juj. Gjithsesi që kam përgatit një anën prej ose barceletën ose këngën që pëjmë mes bërqë gjithsesi shikuzve të emisionit juj, po edhe juve. A sa tu barceletat me Gjakovarës po të kujtohet? Ja, me Gjakovarë ato Gjakova e Dina, me Trenici kem pak matrona. Ta e kanë matrona, Trenica. Ta e kanë si për rodla, disi shë. Si për rodla, rodla, mi shtani. Duhet me ullë node për okolla, për okolla. Që ata edhe numra të puve nëse për okolla. Ani që në zunë dok në Amerisë, ku të i kemi me nduhin këtu me nduam për këthande. Mos të anin hiq. Vesh të rëgona Barceletëm djerë. Ja, as Barceletë, as është pështashtë të mëronë, men. Edhe së më keni kaldu ma herë që kam me menu një Barceletë. Po, do një këngë, do një refren? Unë e kumë thanë shpesh që tashtë të Barceletat e fundit për Drenisjën bo shumë të mëdoa. Ta kanë shtru asfaltit dhe i të shpisa jo? Vi prej një fshati që në të kalunë edhe tash ka shumë Barceleta. Rezala është njona aplikatuneve që Drenicës që shpesh e përmenin për shumë Barceleta dhe sartë të përmenet në qoshnim, thojna, a ju Rezala keni flet mesin, keni trenin, keni... Na e mi konë të partë tonë, ju në konë përmenej njerës shumë inovativ edhe kanë vendosë që kjo përmenja aeroplanim ja u lecu njerëzve komunikimin atë kohë ku s'ka pas as autobus, as gjoha dhe kanë bo një tren. E kanë lidhë vagonat edhe e kanë shu të poshtë me një lëndin dikon në Rezal. Edhe është nalë në lisin e parë, e kanë në kjo stacioni parë, lisit dytë, stacioni dytë. Tash, sartë për menet puna e trenit, këta më thojnë, ju Rezal a e keni bo. Manet më zdalë të këto barceletat për drenisë, rëtërëtullimi, soherë po këteheni që i përdorin halja. Nëse shkun 40 në orë, na Drenica cilemi 40 herë në rrëdhë kështu. Se kemi pa 40-shin. Më gjithatë në menej që janë të kanë shme, dikur janë bua për Gjakovën shumë, sepse Gjakova ka qenë pushtet. Ta shka ndru pushtetit. Ta shka ndru pushtetit pak. Ose vëse që është vështë Drenicë pushtetit. Menej që një keçkuptim këto se përsham të shumë. Nëse shohëm, nëse shohëm përbërnje qeverisë, kalume, gjysa e ma shumë një këndu ka qenë. E vërtet. Bërë Drenicës ka pasas një ministrë. Neve pa drejtësisht nga me qeveri e Drenicës, nga kanë qëtë që qeverin e ka Drenica, në fakt votat dhe pushtetin edhe në bështetin e partisë. Gjithmonë e ka doanë mas shumë të bastionet e për dhe përskon. E që është presidenti në nëllë të ty kështë që? Po, në fakt, e kemi njani prej figurave qëndrore dhe në jemi të përmbushun me ato që e kemi një president që është Drenicak. Edhe përshë që është për reflektor ashtë të pozitivisht. Edhe po të përshë që fëtyra. Dhe ta jemi minutat e fundit, falem derit shumë që ishe pjesë e nata në tribun, këto në Tribuna Channel, unë uroj që t'jesh një model i mirë për gjitha femrat që të bazon dhe të një politikane, të një femër tjetë e sukseshme edhe njëtën familjare, po ashtu edhe në atë profesionale. Faleminderit shumë edhe me nduhit edhe juve shumë me gnaci erda. Faleminderit që më shkëputët pak prej, edhe pse su shkëputëm. Edhe pse me nduhit. Prap. Kisha me batumë të diqyshë, se me kanë të lezit, të shkëllet e rëmave. U këtim prap të qështje politike. Su e ka të selsh? Po dhe mi uru shumë sukses atyre trive dhe trejave, po gjithë qytetarëve që e shikojnë emisionin pushimet mira, një verë të mirë edhe të kenë ma të mirat familjet e tyne. Po tam që do t'jem zaj veçanërisht i vajzave treja dhe i grave për me mundu me gjithë zidhjen këtë shoqni që shoqni në tranzicione që duhet me pas ma ti për kushtim për këtë gjinin tjetër që me nduhi bëhet sot zeloz nëse unë i përmeni. Urojnë që na përpatësor sa më dhe njësështë. Parim djeli shumë. Kërmi sa numra më shpetë të përshim edhe nasë.
Se dhe lajna me pashku përshem të i prit për bosje veria. Lirta falimderit që ishit sonde me ne. Shumë falimderit. Lirta falimderit shumë, shumë shëndete dhe suksese. A me jatë kekë që të nasu, mi të lujt me to. Qatë, të nasë në kështë dvoga, lëbën. Të menu të ankur me qaj të lujt. Nërësa me nduhi, e shese me qëfar unoze është, me qëka e kom cilu në krejt po në ngisht. Ne vazhdojmë një blok marketingu, është rada që të falenderojmë edhe sponsorët tonë dhe rikthehemi përsëri këtu në studion e Nota në Tribun. U rikthyem sërish në studio, për ju që jeni duke na ndjekur, përshëndetje tash. Ju kërkojmë falje për këto probleme teknike që natyrisht mund të ndodhin edhe jemi live. Po gen, besoj që na mirë kuptoni. Genti me Frontinën çash po bojnë shumë muzik, i kanë harxhu bateriat. Kështu që e kemi zgjidhur problemin se shpejt do të kalojmë tek ata me një muzikë të jashtëzakonshme siç din ata dy ta bëjnë. Po jo vetëm kaq. Si mbrëmjen do ta vazhdojmë me muzikë. Patjetër, patjetër, patjetër. A jeni gati Frontina dhe Genti? Gjithë, a, që pa përgjigje, lezeq me gjithë. Mirë, do ta dëgjojmë nëse regjia është gati që transmitojmë edhe këngën, ashtu ta fillojmë si që kemi planifikuar. Gjithë se si më mbrëma gjithëve që përna ndishtëni, ku do që jeni. I've put my trust in you, pushed as far as I can go. For all this, there's only one thing you should know. Mumbai, I am so, I am so. Si ishatje, si ishatje. Zemër të në mëndje. E di që ti më do, e di që ti më do. Dhe pse s'jemi bash, e di që ti më do. Ne shkësoj, ne jemi njësoj, dhe pse larë më ke, ne jemi njësoj. Shpirti po më digjet, me të pa, se shumë vështire komu, me të faj. Sytës po të shohin, mi janë tharë, se jemi ndarë. Se jemi ndarë, shpiti po më digjet, me të pa, se shumë vështire komun, me të falj, syqës po të shohin, mi janë tharë. Se jemi ndarë, se jemi ndarë. Me. I was wondering if after all these years it'd like to be to go over everything. They say the time's supposed to heal ya, but I ain't done much here. E dëgjuam edhe këngën nga Frontina dhe Genti, gjithsesi i falenderojmë shumë. Edhe aty pak kishim bateriat i kanë arritur këtë definitivisht, por nuk është me rëndësi, nuk është problem teknik, është problem që ndodh gjithmonë natyrisht nëpër programe të drejtë për drejtë ndodhin këto ngjarje. Gjithsesi po i kthehemi pjesës përmbajtësore të emisionit, sonte kemi në studio dy personazhe shumë karakteristike gjithsesi, janë çift për këtë botë. Të ftuar në studio kemi Milma Berishën, këngëtore, edhe Kushtrim Bajraktari, i cili njihet si fitness coach apo fitness trainer. Përshëndetje dhe falënderit shumë që keni pranuar ftesën me qenë sonte bashkë me neve këtu në Nota në Tribun. Përshëndetje, mirë se keni gjetur.
Para se të futemi në pyetje që kemi përgatitur bashkë me Vjosën sonte, unë vetë po jap pak informacione se kushtimin e kemi pas gjithmonë për programet të sportit, siç i thash, është era e parë që bëhet në një format të tillë, po japim vetëm disa informacione për të gjithë ata që po na shikojnë tani. Mirëmbën e nifni të gjithë, ka disa videoklipe, disa këngë, pjesëmarrëse në disa bende para se të vazhdoi karrierën e saj si solo këngëtare, pjesëmarrëse në Voice of Albania si fituese isha duke thënë po ta ndjelli. Ka qenë finaliste definitivisht në grupin e Mirjamit, pasaj vjet kishte pjesëmarrëse në festivalin e radiotelevizionit shqiptar, që ishte natyrisht kënga konkurrente për Eurovision, një këngë fantastike. Ndërkash po kalim të Kushtrin Bajraktaraj, kampioni Kosovës në vitin 2009, 2010, 2012, më 2014 nën kampion e kampionatit evropian në federatën e WBPF bashkë me çmimin The Most Improved Atlet, ndërsa në vitin 2014 arrin të shpallet në kategorinë mes me kampion absolut mbarkomtar, në vitin 2015 kampioni Kosovës në kategorinë gjysmë të rëndë si dhe vendin e dytë, medalin e argjend në kampionatin Olympia Amateur Europe në kuadrë të federatës më të fuqishme në bot IFBB, që është International Federation Bodybuilding. Ka dhe shumë gjëra tjera, po dashta vetëm të futëm në temë me këto informacione, më falni që i ledzoa, po janë shumë. Kushtë të falimderit shumë. Harova disa, e di edhe vetë. Falimderit për ftesën pjesmars... fillimisht. Ke thonë mjaftu shumë, e që ke përmbyllë në Spanjë harova. Ato e bëjmë nga viti i kalum. Ato në fund. Mirë, jenë edhe disa tjera ku kam qenë pjesëmarrës, mirë, por rëndësishme është që jam sportist. Kaq. Edhe më rëndësi që je bashkë me mjam. Po, kjo është ma shumë se sa rëndësishme. Kjo është shumë interesant, dy bota komplet ndryshme. Unë nuk e kisha thonë kështu, sepse të dytë e kemi një në këtë konceptin e këtyne për cilat ne po flasim tani si këngëtarë dhe si sportistë, janë ma shumë hobi se sa diçka që e kemi që shumë thonë detyrushme një. Unë dhe Mjelma, përveç që kemi dy hobi, kemi edhe dy profesione tjera. Mjelma vesh ka përfundu fakultetin e ekonomisë, ku edhe punon që 9 vite. Unë kom përfundu fakultetin e ndërtimtarisë, inxhinierin e ndërtimtarisë. Kështu që në këto dy profesione kemi ngel vesh nga fakti që i dojmë kështu me zemër. Kur gjot diçka tjetër që më thonë që jemi të varëm për tyne, jo, nuk menej që jemi të varëm për tyne. Po ku u takuat se tash ju rafte ku i kujni silë është? Është kecisht tjetër. E, tashti... Mjelma me muzikë. Vendi vogël tonë. Jo Prishtina, jo Kosova, po krejt bota. Përgjigje diplomatike. Po si u takuat? Na tregoni pak historinë e dashurisë juaj që së shpejti edhe natyrisht do të ketë treja. Tregon ti unë tash. Do ta bëjmë publike në fund. Trego të takshyri apo rana jo. Jo, dëgjoj. Faktikisht unë sportit i kum pa shumë gjona pozitive në jetë. Për sportit kom marr shumë sene pozitive një, sepse për të qenë sportist unë mendoj që duhet të jesh më pas një njerëz disiplinum, korrekt, duhet të kesh virtyte të larta sepse në veçantë sporti ja, më don një korrektësi të veçantë dhe don një karakter të fuqishëm. Pasi që vendosa vesh të futem këtë botën e sportit pak më fuqishëm, atëherë kalova të punoj edhe si trajner personal. Thon tash sa vit u bën 7 vite, po ikun vitin. Kështu që zoti deshti që zbashku me ato trofe, me ato tituj, ato kupa. Ma si edhe dhe mjelmen. Po në tregon si e takove mërbo. Ma si edhe dhe mjelmen, po këtu po du më dalë. Po, se, të rëmë fitness. Edhe mjelmen e kom taku fitness. Shumë shqirt. Ja, Livia, a vjos që... A ja ka qëllu mjelm? A pas ka majtë me në mirë? Po, shumë mirë. Ka qenë me dërtit shumë e rasishme. Ka qenë rasishme këtë takim jonë. Unë pa ta planifiku qysh një vit me shkum fitness, po angazhimet shumë ta edhe nuk është isha shumë tip i sportit në fakt. Që shë tash, me thanë edhe muzika është një lej sporti se i aktiv në shtaton kohën edhe i mundon pa muskuj të barë këtë i mundon bajagi edhe kërë këtë dënë. Edhe mas në shumë i me thanë një vit i shë kësha bon në plan me shkum fitness dhe ndosa me shkum. Edhe atë ditë kur shkova, prap isha me dy mendë, më rëthesha, a jo më në për fitness, a jo më në për me fillu, a jo për. Kalon tem. Pa ta mendë që po, edhe po. Shumë kjesht aty u taku me kushtrimin, kushtimive që isha aty trajner. Atë për qekur e pove? Në fakt, nuk isha trajner, unë ishë punesha me klientat mi, kjo isha ajo që mu afroj, kjo mu gjatë gjithë kjo s'kishe, po të përës diska në të njërë, atë shumë këtë kjesa se fillohu me menu që kjo më të vërtetë të sportiste, ku ta dio në se shumë kishë interesum,
A kjo kështë pa posë mene të tërku në ma vone kuptova. A ti jo, a? Ja, unë zdesha, unë i hajë shqime si... Unë isha në punë, vla, të unë isha në punë, vla, të unë isha në punë. Kështë në rrash punës, të ashe këtanë. Isha i detyru mi tërku njerëzve që... Jo, a ty fillun, kështë me thonë ato shkëndijat e para, sigurisht, pas një kohë, sëpse ne ishim ato komunikimet profesionale që unë dëjsh shumë me punu me një profesionist që mundet me ndihmu në këtë aspekt, pasi që unë nuk isha... Ama shumë pas ke punu? Shumë shkurt me të thonë nuk isha lidhje me sport. Ja, pas ka vlejt një vit pritje për me marë vendimin. Jemi të shumë sinqert, ajo që për flasht shumë sinqeresht, ndoshta që na ka prunu dhe sot do t'jemi bashku në dhe njëllma, ka qenë fakti që unë isha si trener personal dhe paka shumë unë e di se kush merret në sport, kush vjen për sport, kush vjen për hobi, kush vjen për, unë e thom, qëllë të skton. Edhe të ashtë të mjellë ma po është një diçka që për një me, një doke shumë interesantë dhe qudeshme. Veke e kryke që ato, jo që dike diçka absolut, e shën fitness, po mirë, bo, veke që aty në trak, veke i gjysorën, bare ke punë, ne ke, masa ne një ditë rasisht. A, paske për cilë ti 30 minuta në trak, a? Po, unë ashtë jam aty, vlo, gjithë ditën jam aty. Gjithë ke 30 minuta, du. Edhe, kështu fillu më folë, krejtë shëshnesht, krejtë rasisht, adin, tash hajgarja hajgarja mirë, po menoj që ka qenë një diçka krejtë rasishme dhe pa qëllimshme, mirë për me kalimin e kosë. Toni, kur kalon një periud tjetë, si bënd disa vjetë, mësa ne e dit një rahati shpirtnoren, e kupton? E dit dikon që ndoshta ma shumë ki nevoj me bo një biset me eshme me ta, ndoshta ma shumë ki nevoj me taku me pini kafe, kështu ka fillu edhe raportin e mjëllë, dhe më thonë, kem fillu me taku njënë i tjetërin vetëm përshkak se gjenim shumë elemente tek njënë dhe tek tjetëri përbashkëta, për cilat mu ishim më bo tema, mu ishim më zhvillu, adin, bisedat ndryshme, më jep ide, adin, rreth karrierës kësaj, rreth sportit tem, tash fakt që ishim dy bota krejtësisht kundër ta. Mirë po, gradualisht, erë deri te momenti kur po i them njëjtë të tretej Nalmëri herës. Dhe ja ku jemi bashkë. Nalmëri herës se na vesh. E kemi edhe një befasi te Pikadoja sonte, por nuk po e zbulojmë. Kur mbrim atje do ta bëjmë. Gjithsesi është e bukur, është e bukur. Kemi çer mbrapa. Ne mirë mund gjithë ne njohim si një këngëtare me një karrierë pa e gjatë. Kemi po në Hana Band si vokaliste e grupit, edhe tash mirë ma akoma vazhdon atë merret me muzikë. Si po ecë puna me muzikën? Mirë, është standard. Kote punit me thamë pak ndështa që jëmë tërhek. Sigurisht, i kam edhe në arsvejt e mija, pasi që unë edhe punoj, nuk e kam, vetëm muzikën e kam të gjithë mund profesion dytë ose hobi. Asnjëherë nuk kam thonë që nuk do të bëjmë asnjëherë, por kur ke ndështa disa gjana tjera primare njëtë që i bom plan, atër automatikisht, jo që do në t'i vetë, tërhek është një farë mjërë për e asaj. Unë më i me thamë ndështa jëm tërhek pak se thjesht, jëm fokusu pak në shtakona familjare ma shumë. Edhe kjo është ajo, për gjithësë si jam aktive prap me muzika larë në përbramit në rëshme. Po shtrima, a durot një kanktore në shpi? Toni, dhe gjo, si ju edhe jetoni bashkë nëse nuk gavë e bërë. Jam vlaj 5 motrave, edhe botën e femnëve një shumë mirë. Po, kur e kinë shpi, një femën e plus kanktore, atër kjo s'hatë për smiri. Unë dhe po duroka. Unë botën e këngëtarëve e kam njohur përmes mjellmes. Unë mendoj që janë njerëz shumë funny, njerëz shumë qet, edhe njerëz shumë paqësor. Për shembull, unë kam tash me mjellën sa po bën gati 3 vite që njihem. Edhe asnjëherë nuk më ka ndodhur një jetë më pa tek jo ato farë nervoza të cilat atën se di ku i mshel, mirë po mendoj që gjithë mas kësaj mshefet muzika, sepse e ke po shumë herë e shoh që s'është mirë kapë, ndëgjon diçka muzikë, këndon diçka, po të neutralizon po. Edhe më një herë domethën kalohet tek ajo atmosfera festive aty mes nesh dhe jemi okay. Unë e respektoj shumë për këtë sen, sepse është një sen që e don, edhe për krahi dhe çmoj në këtë drejtim, kështu në mënyrë të pak të kufizume, derisa kjo të është interesu me bo. Kur s'do me bo kjo, është punë e saj. Ma herët gjatë bisedës tregu që keni edhe një
një pas janë të përbashkët për kafsht. E këtu mos na hese, këtu mesim një jakë të folë. Po, të lutë, me qenë emisioni shumë gjatë të folë. Prap dojmë me spjegu një sen. Tomi u ka ika, po? Digam, po, mos na hene. Ma toni se vëtë përna dhe në zemra. Unë, kom dasht kafsht gjithë. Gjithë jetin kom dasht kafsht, një për vetë një kafsht se kom dasht, e thëmë publikisht, ka qenë moca. A unë e kom dasht moca në gjithë? Êshtë pa dëgjushme o burë. Kurse, ja. Smervesh moca. Mjel ma pas ka ndikun këtë rrasë. E të rejku këto me një herë kështu, se kisha qenë gabim. Për këtë arsye asë një herë njëri nuk duhet më vlerësu diçka pa e prejk me duhet. Edhe unë e kom qatë bindje. Pa e ditë sakë se qka jetë të thonë për diçka. Edhe kjo kishë qef shumë moca, edhe filloj më mështin ato farë lojnat, më ma bo tag në i moc, të bo asi gjesteve, asi kësi, edhe një ditë vendosa me bo një dhurat një moc të vogël. Edhe ju të regoj shumë interesant këtë storje, ku shkove me mor moc, edhe ma futin kërë, shtina në kërë, aja moca filloj më mungjit, më kësaj dhe ja nisa më rëqerë toni, ati se i kisha di që është efsh nuk një shamirë në kërë. Edhe ja pruna moc, kësoj, kështu që prej asoj dite jetojnë të lumë të rëmë. Shumë mirë. Po, sa një tjetër ka qenë, mani, thot, unë i kom ndasht motat, kushtrimi jo, po unë si kom ndasht qenë, kushtrimi i ka ndasht qenë. Edhe këtë koncept, jemi orë. Kështu që na edhe qenë kemi mbojt, mani, kemi marë, edhe kështu që ta shumë su edhe me qenë. Nuk tuk në ta shpi qenë. Po, kushtrimi i sa është shtëpjak në shpi? Mjaftë shtëpjak është, të unisë për i faktë që kushtrimi në profesorin e vetë bodybuildingut e ka një disiplinë shumë të madhe, që nëse se kishë pasat disiplinë nuk kishë mujtë me arritë këtu ku është, edhe nështë ta sigurisht që ta në kohën dikush nuk mundet me indejt gati, pa indejt edhe ky pak gati vetit, po folit ashtë në aspektin e ushqimit, ku duhet mas pak ku saherë ndit me pregadit ushqimin e fresk, që sigurisht që të dikon edhe ma mirë kur është ushqimi i fresk, kështu që kushtrimi atë pjesë nuk e ka heq problem edhe pregadit shumë mirë. Po, sigurisht edhe në pun tjera, kushtrimi është e ka dhe që. Toni... Kushtrimi jo, s'po dja kini, po t'lavdojnë gjinja. Në dëgjo. Jo, e them sinqeresht. E thom gjithëherë, u menej që në një familje nuk duhet këtë asi farë barjerave, unë e bëjton ose bëjton. Jo. Mu sportin është edhe më kam su, është fakt që më kam su sportin një, po e thom që më kam su edhe familja. Që është shumë e rëndë, ti thush dikuj, dhe ma një gotë uj, për dresa ke dur, ke kom, ose ma servo një pjatë... Dëgjoni me vëmendje. Ma servo një pjatë me ushqim, kur adin e ke mundësin me bo vetë. Tash, është fakt që une procedurat e sportit tem jenë shumë trona, rigoroze, jenë edhe është shumë absurde më kërku prej dikuj që tjetë aj që duhet t'i bëjt gjitha ato, se ti nëse hanë nën herën dite ushqim, atër kusht t'i servën nën herën dite, ti dhe me pagu njerën, s'ka më të nejtë minimuj. Së është monema, për dhe ne e kom kalu një farë pjesë e tjetës, kur menoj që si kema të gjona, gjitha i bojmë kush është maj lirë, kaq. Jënë të vogla, unë e konsideruja janë tim ta. Sa si zbën asë një diskutu. Në qift, nuk bën me u këqyrë. Jes, mu diskutu zbën. Ose mos më nga tru me ato gjona, së është... Po vetë fjalla qift. E kotë. Qift. Vetë fjalla qift i zgjithë gjitha problemet. Unë nuk jam, dhe më thonë, e tem ndërta për dhe qift që nuk... Sigurisht që janë disa gjona, ndoshta që duhet me ndoa që ka ju takon femnave, po në përgjithsi po thëmë... Ato e në të natyrshme? Po, në përgjithsi nuk duhet me i nda gjanat i kështë të këta, të këta, kështë të këta, kështë është i lirë, kështë është në disponim. Qashtu. E kemi këtë... Se dhe disponimi kur nuk i kiti... Po e një punë të dy kështu që nuk bën me prit gjithmonë duhet. Desa, më ratoni, e kemi probleme edhe më bo probleme, një onë tjetë se shije ma shpak me në ditë. Së keni koha, mu përla. Vëtë më gjithë shime dhe... Në gjese pim një kafe, mbrome që të... Shohë shpulloni kur. Kushtrim puna jo të lidhet shumë edhe me ftyrat publike, apo jo? Po. Ku më i vjosh që aki i qëta është në temë? Fakt, është fakt. Ku? E që lidhet me ftyrat publike, se unë punoj si trener personal, punoj me klient privat. Tash më bëjmë 7 vjetë që e bëja punë, jëmë ku të rasisht në krejtë, dhe thamë shumë sinqerirë, sepse s'ka qenë ideja ime që të qëndroj përmbes si trener personal sot asoj dite, mirë po, duhet me thonë shumë qëjtës, sot ka orë bota e kapitalizmit dhe gjithë shka përshvillohet ka parja. Kështu që shumë e dhemshme me thonë që duhet me lonë një profesion si që është inxineria e ndërtimit, në punu si trener personal, përshkak se i këtë ardhurat
po e përmeni sa se është e dhemshme. Ma shumë se sa anej, është shumë e dhemshme kjo, unë e thëmë gjithë kënë kurdo që të shkoj. Kështu që tash 7 vite kometa aty dhe po punaj me fytyrat publike. Po përveç të ardhurave, fytyrat publike tash, këthemi prap të fytyrat publike. E, tash këto një gamë, është një temë që vish bujë musil datën e ditën se të na dy këto gjona janë... I keni zhjidhë, a? Ja, janë zhjidhme dhe... Beso që jenë tema që nuk diskutohen mërëna familje sot, ja. Mërëna familje s'ju i tash, jeni mërëna familje s'tribuna qënë. E po tash, jenë dhe këtu, dhe mërëna kësaj familje. E gjeluze? Jo, në fillim, muj me thonë që po. E kjo është interesant. Okej, po të tërgoj. E kjo është interesant. Po ju të tërgoj. Mjellë, po të dërhi, mjellë më është një tip që për një me është tip i konzervum dhe tip i motëm. Adin, e shmoj shumë për këtë cenë. Do shta dhe mu ma kam su që cenë, se unë kam qenë pak ma tip impulsiv, po kuptohet impulsiv me arsye, se i urej tipat që janë impulsiv pa arsye, vishë ju vjen ashtu, më bërtite dhe përbërtas, jo, ata si duka. Shqiptarje mi. Jo, unë e si duka. Edhe tashti, mas një kohë, unë isha mirë, sepse unë nuk i du femna gjelozë, se unë mene si gjelozia është shkatrimi një dashurje. Mene si aty këtë thujnë, jo ka gjelozi dashnis, nuk ka gjelozi dashnis. Fjalla gjelozi e gjelozi, si e dashni, si e pa dashni, si e shoqni, si... Ajo është një gjonë që e shkatron një raport, ose një mardhonje, dy anëshëm. Edhe, për një moment, po më vjen mu si ide si hajgare, kështu po e bëj, thash, falë të shqyrone, po vej me klientë, thash, po, a të pengon ti kjo, qëko po më këthejet. Se une, se kisha ide në që mu më të mi pengu, se kjo si jep ke asë një sinjal në atë drejtim. Ku vonë, tha, valla në fillim, për tregoj drejta, shumë për tha gjelozojsh, tha, po qëta është nësë pekon problem? E ju ktheva, tha, shpa nërmal që se kje problem, se se këm po vetën e pas problem. Po edhe puna e mirë më është pak. Për mu gjelozu. Dhe gjo, në botën e të cilën jetojmë. A ti si muzikon dhe këtë pytja? Pri përvojës. Bashkë se ma kam bo shumë njerës këtë pytje, sa e kje problem që e kje grunë këmëtare. Dhe gjanë, në botën në cilën jetojnë, unë e menoj që nëse do një fut asaj pune, ti keme pas problem se cilën pun që e bën gruja. Ta shumë e gjithë ju këmë këthy me një përgjigje shumë të fjeshtë. Këmë thonë, gruja e me punon në një biro, ku në atë biro janë mas pak të 100 persona. Ta shumë, a duhet me pas unë dertë grunë në punë ku punon, në zyre, a duhet me pas dertë grunë si këngëtare. Kështu që menoj që gru nuk dush me pas dhe nësa ta, asë këta. Ose, se faktikisht në halas jem të mërtum. A, nuk i dihet. Nuk i dihet. Por, du më thonë, në momenti kur të egzistojnë këto ide, unë menoj që mos u fot në atë lidhë. Mos u fot në atë lidhë. Unë e sëtë mjelma, e ka muziken, kam bramit ndryshme muzikore, më vjen shumë keq, se me shumë qef une shkoj me njelmen. Mirë po, muj më thonë t'u zdia, kam qenë krejt 4-5 bramit njelmes, ku ka këndu njelma, sepse është punë e saj, kjo e dinë se sa, qka e ka aty, qa ka më bonë, thjesht nuk duas me pas stres kjo që unë jam aty. A e kuptan, unë e kom pranu njelmen kështu, e respektoj kështu, edhe në tina shumë një kështu me ta. Bravo, bravo. Po gjithë shumë e mirë, ta mam një moshkull modern. Po pra, se tash... Sigurisht, sigurisht. Në shtadhe me të shku, dikush më rapa të në kohen, ose me tarë të puna, me të prit, ose me tarë gjdoherë muzikë, në shtadhe nuk është edhe shumë... Eshnosh, ose dikush më me keqë kuptu, pa unë gjithë të si që kom qef, gjdoherë me qenë aty. Po, është fakt. Unë me po që është kjo aty. Unë përsta kërkova dhe falje kështu në sy, se nuk kam mundësi më shku me ndjek. Unë dinamit kërë është taj aty, a dinë shumë si është ndohë që kënaj ma mirë. Normal, normal. Po, njëtë ma e sigurët, pak ma trenore. Po, shumica kongë kanë bazë tekstet dashurisë që dinë pikrish kujna mja mja drejtu. Ja, unë i kom thonë, tash nuk ka problem heqë vazhdo që ti drejtaj e dikuj, vishë kry Të punë e parës, unë dhe Milma gjithere kemi diskutu këtë punën e muzikës. Dhe gjatë, unë jam shumë i vjetën, shumë i vënë shumë në punën e muzikës, sepse unë muzikën e një vesh në bazë njëllëmës, e tash edhe iha. Mirë po, një gjatë që ju kom lutë njëllëmës, edhe që kisha dash që Milma për hirtë të saj, jo për hirtë temin, sepse për hirtë temin s'ka nevojtë bëjkur gjatë. Nëse diçka i bënë ftyra kësaj,
tim shetin 21 tonë. Po dhe po. Së më janë daloj me njënjë tjetër të ato zgjona cilat, për shambull, janë dëmshme edhe na dojmë i botë të edic, kem tash disa vjetë. Sigurisht. Edhe në dhe njëllë, në kem balu 30, dhe jemi disa, jemi tipat pjekun. E vetëm e gjonë që i kërkoj është, të lutna, bën diçkan karrierën tonë për cilën gjeneratat e ardhshme kanë më të vlerësu si këngëtare. Do të marrë një shembull po, sigurisht. Dhe unë në sportin e bodybuildingut, ajo që më shumë ti kom dashur më jep betona, ka qenë sportivitet. Ti jepi gjeneratëve të reja një kulturë sportive, sepse ti je sportist i mirë nuk do të thotë kesh veç kupa, kesh tituj, sepse ti mund të jesh një person krejt banal, ta qenë zoti një fizik të mirë dhe mundesh më dalë atje më kon më i mirë në botë. Por ajo kultura që ti ju afron gjeneratëve të reja, në tavolinë, në rrugë, palestër, në trening, në mënyrën e shpjegimit, kur të afrohet dikush diçka, jo me arrogancë, jo me ignorancë, jo me ato e unë jam, mu kjo mundon në Kosovë, nëse ti kemë rrini diçka, atër ti duesh me pas konsiderat minëzër edhe dikon tjetër me quqa ti ku jeti. E jo tash ti me pa vetën gjithë në bitë tonë, edhe me lujtat parolen e kapa dajis, kështë që e ati ku shumë. Shumë interesant është. E jënë të e bo shumica, kjo është dhemshme. E të mirë, ma që thërë, kom insistu. Kjo dhe muzikë është të ndullë. Kom insistu që dhe bënë muzikë një fjellë. Unë e konsideroj që njerës të papjekun edhe njerës të papjekun profesionalisht e bëjnë atë gjo. Shumë i respekta, për me bëjnë një murë për para që mësë me pas qasje se ata e din që... Edhe pse secili ka jetën e vet, ëh, mirë më është po. Ai person që është ignorant, po flas në aspektin intelektual, ai gjithmonë krijon një barrierë kështu përpara që mos më pas çosje kërkush, edhe duket keq. Që sa më original që je, din nuk është më rancë. Po ne jemi në një shtet i vogël në tranzicion. Sigurisht. Edhe tash ti gjenerata tona janë gjenerata të cilat në profesione të ndryshme kanë arrit më shpërthy. Po, për shembull unë jam builderi i parë që kom garuar në IFBB, siç e potencjova më herët, më thonë për herë të parë kur u pranu Federata Bodybuildingun, më garuar si parë që kom marr pjesë aty. Tash ti mund ta kanë këto përvoja. Mi hap rrugë trive. Trive, e kupton? Njëll mes në muzikë, ty në profesion tonë, aty në profesion të vetë, do të thonë, për këtë arsye po mendoj që na duhet më pas, më pari, ide kreative që të bëjmë mirë diçka dhe pozitive për vendin ku jemi. Ja veç për vetën tonë. Diçka më ndryshe me servu, se me njëjtë umësum që një kohë gjatë. Po dhe njëjtë së podime edhe më kopju mu. Po po emi të zbeth shumë. Po jo nuk na ka met, ku gjatë po kopju. Edhe po kalujem në dezinformat. Një kohë fillu me kopju vetëm diçka, nështë ta, një piesë. Po që tash fillu në gjithë detalë të e kopju edhe nuk mundesh me dalu kush është, ose cila është. Sponifëm mo. Sponifëm, unë për vete, jëmë të i dalu shumë pak. Vjosën apo e njëm nga Voice? Po. Apo? Edhe vjosën atë mirë jami ka qenë. Por, kemi pas trajnire me përbash. Një zonë e ko shumë melankolik. Por që ato veç dorsë ta vishë t'ju t'ju njoftë e kështu në emision. Po bëj e gara. Vjen mirë. Njëm gjatë përvojës, ki pas përvojat ndryshme në për festivalet ndryshme. Edhe a ka ardhë në i moment kër ke thonë tash po du me lonë muzikën, s'po mena mo me muzikë. Se dim që ka shumë sfida. Që ndë një herë janë edhe të papërballueshme. Po, sigurisht se gjatë gjithë këtyre viteve që kom kalu me organizime ose mbrëmje të ndryshme muzikore, nështë gjithat nuk kanë kalu me përfundim të mirë ose s'kanë qenë të këndshme, por deri tash nuk e kom thonë ose se kom mendu asë njerë që okej, po e lo muzikën se u bo balë, dhe pse nështë atë na gjithmonë jënë sendet jo në regullë, nuk shkojnë që është duhet, nuk vlerësohet ai që duhet, gjithmonë e dim që shkojnë, si në për festivale, si një videoklip që është dhënë me bo, ose që është dhënë me prezentu një videoklip një televizion. Po prapë nuk me thamë që jëmë dëshpru prea asaj diri në atë masë që me thamë pelo muziken, se nuk e lejaj, unë thjesht e bëj se e du, nëse vjen ai moment, sigurisht që du të me qenë diçka shumë e madhe për me të shtyjë deri në atë pikë, me të dëshpru, aqë shumë që ti me lanë një diçka që je rritë, me atë sen, me dashurit madhe dhe që vazhdanë me bua dhe që e dënë, kështu që jo, njerë jo, du të me qenë një diçka shumë e forë që mu më shtyjë me lanë muziken. E dalimit që ke mujtë me vrejtë prej periudës bendeve, tash si solo këngëtare, tash me
me këto bendet, po them kushtimisht bendet se lëvizse. Ka ndru kogja shumë. Po, si po bende lëvizse, po sigurisht që është shumë mirë kur e ke bendin ton standard bendit personal, kur është sigurisht që është shumë mirë se edhe marrveshja kur kim rami është shumë më e lehtë se ti mirësh veshësh me bendin ton. E kohëve të fundit që është ndodhur ky fenomen me këto bende të lëvizse që fatoni, shumë mirë the. Sigurisht që është pak më problem se po duhesh me bisedu me disa, se me pa cili është në dispozicion, cili nuk është, nëse nuk është një uni, me këshme bo zgjidhjen tjetëri, ta është i ki për shemull 5 gitarista, edhe ti, okej, okay, e me që ato që ti bashkonën ma shpesh, pa i mundet mos me qenë një, me thirë tjetërin, pra pësë është ai tjetëri dhe kështu, kalëm pak në verimu i me të thonë. Problemi edhe me repertuar. Ma ndëj, po, repertuari ku të fundi që ka mund kara me po, është të usil i njejti. Për që të arsye se s'po kanë mundësi. Për me të ardhë keq, në fakt se ka atë shumë kongë, nuk e di pse njerës i këndojnë ato kongë të njejta. Për shkak se kam vendin e tyre, edhe gjithë... Pak gjynale për dëgjusi me mjëmarë. Gjithë muzikanti i kanë qatë repertuar edhe po imponohet pak. Problem është ta me u bo bashk, komplet bendi për me bo një provë, se është i takon një kanktare gjithmonë me si lë kong të reja, me pas një freski. Sigurisht. Gjithë do mramje të reja që e ka... Ja ke bosh publikut. Sigurisht, ja ke bosh publikut, absolutisht. Ajë po vjen ty me të dëgju, edhe ta është të tine se kënarë një ver. Mirë këndoj, po të pak të ndroja vend të të kongve, më signalistën gjithmonë njëjtë. E ky fenomen është të ndohet për ne, për fat keq. Kur jemi të arritjet, kushtrim, sot ka vlerësu Kosova për këto arritje? A ndihesh i plotësum të pak të në qysht pritëm na, kur erdhe me gjithë të trofe, me gjithë të suksese në bodybuilding? Po, ne. Normalisht sporti bodybuilding. Apo je zhgënjur? No, nuk thamë ashtu. Se mbi gjitha jenë patriarkë. Edhe, e thëmë shumë sinqeresht, e urrejkit faktin që ne, shumica, e adresojmë gjithëherë të keqen me gisht e dikush tjetër. Gjashtë. Unë menoj që ndryshimet në vend duhet fillojmë nga vetvetja. Bravo. Edhe menoj që duhet jem na ata cilët duhet sakrifikojmë fillimisht për cilë diçka të mirë t'i vend. E thëmë shumë sinqeresht, sporti bodybuildingu, cikur se zdo sport tjetër e ka një federat mbi sportistin. Federata e bodybuildingu është federata në cilën une e veqëm pjesë e saj. Edhe është një federat që me të vërtet ka bo shumë punë të modhe dhe falenderoj edhe respektoj pej mase. Tash ne e dim kapacitetin e shtetit sa ka mundësi që të ketë dorë mbi federata. Mirë po me atë kapacitet që e ka, unë jam i knaqën. Asnjëherë nuk mund të thonë që ka qenë mjaftueshëm për krahja si ajo financiare, sepse financiarisht ne e dim sa ka mundësi shteti jon na ndihmoj tash. Kur them shteti jon, kuptohet që nën shtet është federata. Sepse federata nuk mund të funksionojë pa Ministrinë e Sportit dhe Kulturës. Sigurisht. Do të thonë kjo është një zinxhir që shkon prej ministrisë tek federata tek unë. Mirë, po federata gjithherë me maksimumin e saj ka bon që t'na jep atë përkrojen sa do të vogël të thëmë ashtu, mirë po të kënshme edhe tomil. Shumë, me të vërtet i falenderoj. Bravo. I falenderoj. Tashti, është ajo pjesa tjetër që përgaditjet kanë qenë gjitha në bikurizën të emë. Përgaditjet që qojnë të shifra marra menëse, që komërzi edhe një përmenë televizion, se përgjën dërshat dikush atje delë dhe thotë, kjo në të vërtetë s'ko kanë regull. Në dim të në këto sfida, të në këto plusë dhe shpenzimet, kaq. Sepse toni të shkoj 1.000-1.500 euro në një mund, nëse do t'jesh builder profesionist. Nëse ti vendosë të garash, si shkom garu one për 3 vjetë resht, 3 gara, 4 gara, mrena vitit, atë shpenzimet mujori i ke prej 1.000-1.500 euro. Tash. Në qka? Vetëm në shqim? Dhe gjarë. Sporti bodybuildingu të është një dërthurë në shumë gjana. Ke ushqimin, që të mërinë kostu dheri 50 euro me në dite, po deshte të ushqe është, ta muan ashtu që është dohet, masanej, pas ushqimit vinë suplementit, masanej vinë substancët anabolike që jenë faktikisht pashmangshme në sportin e bodybuildingut. Nga mu i më thonë publikisht këto, jo vëlla, asim ose mësë mi përmenë, ose unë e gjithherë kom thonë kështu, nëse dikush më shenë mu dhe din që unë përdori substancë anabolike, dhe të menon vetëm një gjanë. Unë e kom një qëllim njëtë.
unë jam garus. Por gjithherë kom publiku të rinia që faktikisht ditët e sotshmet është bo trend kjo dukja e mirë pak, edhe mënyra për më arritë dukja e mirë është shumë e vështirë mënyrë natyrale, po i përdorin substanca stimuluese. Unë e bëj ftesë, ikni larg tyre, nëse nuk keni qëllime garuse. Kur keni qëllime garuse, atëherë nuk punësh ti më shku në një skenë të IFBB-s pa përdorimin e këtyre substancave. Me një fjalë, hoxha ka thonë, një shprehje popullore, bën çka thë mund, mos bën çka bëjën. Qashtë. Shumë thjesht. Jo, mire cikë, nëse dojmë për gara, atëre duhet të gjonë të patjetë. Gara është tjetër gjonë, plus është tjetër i sen. Nëse unë e marë, unë tani kam 10 vite që jam... Po, normal duhet me qenë edhe shumë i kujdes shumë. Se dhe kjo termi i personal trainer po kesh përdorët shumë kove të fundit. Kjo është një tem, është shumë interesant, është lami shumë e gjonë. Por shambull, unë punoj si trainer personal dhe unë e sho që fatë mirësisht, e falenderoj Zotin, e kam një klientur për Mara, e Holjoskin. Me të vërtit, shumë i kom të mirë, si i zgjedhin. I kom njerës që e njohin mirë punën e sportit, jetës njerës zyreve, nuk pranoj fort kësi tri që vinë këtu mu zhvilluë, sepse nuk jam prej aty në personave që i thonë dikuj merë një substancë absolute. Ja, ja, unë jam kunder tyne, publikisht, unë jam që të ushqehem, të ushtrojem mënyrë të shëndetshme. E, ka qëllime dikush garuse, ka edhe raste të tilla. Ushtrim, unë e kam një pyetje shumë konkrete. Hajde. Qysh me kështë bark? Ju në po i kom edhe disa shokë me kësi ja, bark. Ja, shumë e thjeshtë është kjo, në dhëmë për të epi përgjigjit me tri sene. Flej mirë, ha mirë, jetë të qitë. A dhe flej mirë për kuptoj. E unë qysh mi shtu një 10 kg. E njejtë edhe për ty vlim. Ha mirë, po. Që to ha mirë? E, po, e kjo, zbërthem atë. Dhe gjo, për kje puna, kur thom ha mirë... Unë se ha më njësin kur. E kjo është problemi. Shumë njerëz më thonë kështu toni. Pse po trasht onë dhe havisht një herë në dite? Kjo është një farë lloj filozofie. Organizmi është më i mëshëm se sa na. Ne kemi probleme manipulojmë organizmin. Tash, a di kur e manipulojmë organizmin na? Kur e kuptojmë se si funksionon metabolizmi. Po, krejt varet prej metabolizmit, se do në hosh shumë, po nuk trosh. Sakt. Çka? A po ndrojmë për një ani muj? Ta foli borkun kur dush. Ja, që një një shembull shumë thjesht. E merr një laps edhe një fletë. Futesh në internet, se sot unë i them njerëzve shpesh, sot interneti është për gjithçka. Kish më shumë pyetje. I gjon gjithë aty. Mu mundesh më pas për sinkronizim të aty në çka i gjon aty. Po ama edhe me internet po bëhet gjithkush personal trainer edhe më ndej po i marrin njerëz në qofë. Gjithë janë ka shkojnë. Unë për këtë them. Për shembull, kur kam punuar si personal trainer, kam qenë vetëm tre personal trainer. Ma që duhet me pas diçka, duhet me qenë i kualifikuar. Në 2010 kam qenë vetëm tre trainer personal në Krajt Prishtinë. Ai certifikum apo? Madje po. Madje, mua edhe me emër më jep ata tre. Por po e lojm këtë. 2013 filloi ky trendi çdo kush trainer personal. Tash ka fillu mu klasifiku, da të shapi për shëqerit. Dhe gjë, unë mu i më shi dikuj si jurist një vjetë, dy vjetë, tri vjetë, jo ma shumë. Shumë tjeshtë, së mu i ma shumë, tani. Në ma për vrenë që borë ku jam dul, jo, dul pi mua bete. E bëj një më të toni, një më të tjeshtë. A ma një mërë një këshë të shmejë borë ku. Një më të tjeshtë dhe më të borë. Kjo është logike tjeshtë. Po, e në bolë fyrë. Eksistojnë tri gjana jan karbohidratet, janë edhe yndynat. Këto duhet të ditë me menaxhuar dhe me mua. Ana vështirë shill, çka më hungr gjatë ditës për shkak, a duna patjetër më hungr mëngjesin që mos më pas ban. Po toni, mëngjesi është shujta. Mëngjesi po edhe mirë, më duhet të kemi. Mëngjesi është shujta e cilën nuk duhet të anashkalojm asnjë. Po më neçë për një trup edhe një mendje të shndosh, mëngjesi është qelsi gjithçka. E kjo gabimi më i madh që njerëz zakonisht e hajnë mëngjesin 12 ore, nuk është e mëngjesin 12 ore, mëngjesi hajnë në ora 8, në ora 9, dhe nuk do të që tash mëngjesin duesh me ngarku, mëngjesi e shqitarve së gjokë, speca... Për shemull, adin, kësë është mëngjes. Pasanej, ushimin duesh minimumin me sinkronizim... Qa mëngrë mëngjes, kushtrim? Mëngjes qa mëngrë, afrësisht, si pas... Kërë shumë gjana, cilat mund është me hajnë mëngjes, por një sen shumë tjeshtë të propozoj edhe që shumë i shnetshëm, që merë një sasit proteins edhe për proteins matë mirë që ka kriju Zoti deri me tash, bardhë në vosë. Vodë zime. Vetëm të bardhë. Unë është me hangër edhe të kushtë një. Shamull hangë, 4 vezë zime, një komplet, 3 hangë të bardhë. Po s'ti kajti të zime. Pa buk, me buk. Pa tash dëgjam, unë është me hangër një fletë buk. Fejknes,
po mirë është edhe pa buk, për shkak të rastin tonë, ta preferoj pa buk. Sepse ke buk të ti bën, cilën kam tash frizuar. Përzihet brenda. Çe do të thot? E largon për një periudhë karbohidratet. Për shkak se në mungesë të karbohidrateve trupi detyrohet më të morë depozitat e pjesës vjamore që i kanë trup për burime energjetike. Edhe në këtë mënyrë, ti ushqen trupin me proteinë, ushqen trupin me fibra, me vitamina, minerale sa si duhet. I redukton karbohidratet, i redukton yndyrnat, edhe trupi tash të fillon për të shpenzu ty, që to depozita, më të ushqim me gjona tjera, më një shnetëshëm, më një rahat, dhe më të hekba. Në regu. Unë e pesho kushtim që ti ki ndiku të mjelë ma shumë, sa i përket fitnessit. Po mjelë ma sa ka ndiku të tja, a ki mendu në njerë me kopë mikrofonet? E kjo një pyetje interesantë. Kjo është një pyetje interesante, tëmë shumë sinqeresht me kur njët me kom provu me kapë mikrofonas me kënu një kongë. Edhe qka është një sen që keshën e njëllë në gjithë. Okej, anglishtën e di mirë, po kur njët teme nuk o mujtë me ditë një kongë, një strofë, sa janë, një amësu anglisht. Kur nuk e di pse kur s'ko mujtë. Shpesh herë i tëmë, hajde përdu me mësu një strofë dhe me kënu bashkë. Sa e njësi me mësu e latë punë, kështë s'kom të ndu nga punë. A ka talent mirë? A ka vesh për muzikë? Po, se në fakt muzikën që e ndëgjën, gjithë të seki kur ushtran që du të me pas një muzikë në vesh se ndikon, sigurisht. Edhe këtu ndërlidhët muzika profesionale me bodybuildingun, sepse kur shkon me ushtru që të mone për fitnesse ki muzikë, se e të stimulon edhe të e një ndjenë kishe ore po me i ma shumë e bërë. Kështu që kushtimi kur ushtran, gjithë të seki që e ka muzikën në vesh, për me stimulu ma shumë, për me ushtru dhe ato përgjithet që i kishë shumë të mira edhe ngora kur dilket u deshke gjithmon me e zjedhë një instrumental, jo një kong, një instrumental për me shoqëru gjatë pozimit në skenë, në bin edhe gjithmon e diskutojshem, okej, ako ma gjenë një kong se në këngëtor dhe kena përmer probleme dhe në thonë dikush, apo në kënon një kong blokohëm se nuk... Trejt kongë të botës me i di, në qatë moment nuk gjenë mend. E t'ja nuk ndodhë veç mund është, a? E vërtit është. Gjitho kam të anet e kjoj ndodhë. Qfar kongë? Po hajt qfar e dush. Po s'po di, bashkë ato se një shti, qfar e dush. Konga me fështiro e s'ka dush. Qa ta kërkër së të dhe. Edhe gjithë mund të diskutu edhe, jo, e shqa që e ka shien e mirë për muzikë. Kemi pak marketing tani, duhet t'i përshëndesim edhe miqtë tonë afarist. Sigurisht, e falenderojmë shumë Insomnia, Solo Studio, pastaj Bonsain, Fruta Vet, falenderojmë Marigona Music Center, American Sport Bar dhe për grimin edhe për flokët, e falenderoj shumë Ledionën. Shkojmë pak marketing edhe kthehemi sërish në studio me Mjelmën edhe Kushtrinën. Mos e ndroni kanalin sepse do të ndodh pas pak. Një dënim i jashtëzakonshëm rsonte për çiftin për Mjelmën dhe Kushtrinën në Pikado atje. Kush do të humb? Do të humbas shumë, po do ta ketë një dhuratë të jashtëzakonshme nga tribuna. A do të humbas, a do të fitoj tash? Ata e din vet. Apo. Mos e ndroni kanalin edhe kthehemi pas pak. Falënderit që jeni me ne. What to do is gonna come back to you. Tell me who is gonna be there for you. What to do? U kthyem sërish në studio bashkë me Vjosën, me Mjellmën e me Kushtrimin për të vazhduar lojën tonë, po si që thashtë edhe pak më parë, dënimi është tamam dënim sonë. Jo, nuk është. Tamam dënim. Ka dënu zoti që dhejnë. Mos hop. Hajde, gjuha në para Mjelma, të shumë se sa pikë dhe t'i bëj pasaj kushtrimi. Hajde Mjelma, afro pak. Së t'largohëm, jo, unë kësha thonë mu ljargu. Shkon ma mirë për njëve. Hajde. Ruje kamermanin se na duhet. 3x19. Oh, njëjt. Shkja pak ma nëjt. Ta është shumë. Ki gjujt shumë mirë. Në? Ti... Jo, ti e kondë... 57 dhe 57, jo 114. Edhe 16, 130. Dhe me thonë, ku shka ma shumë pik? Fiton. Haa... Sa me ma që duhet ma pak pik? Sa i boni kjo? 130. 130.
kushte e 130 në fillim? Valla, s'kime pas shansë, kushte më sa për shansë. Toni, ai momenti ma i keshi me këmish, apo më shemë? Me këmish. A, birdera që... Kjo është 25. E, dhe, një sen të regoj. Tire, parë që li pikata. Sen që urej. Spingjej mitë. Shka bolla mërune? Spingjej mitë, ki hu. Definitivisht kjo. Definitivisht të nga. Në mes pak, se vjen që kjo... Në mes të pika kuqa është 50. Po, a fitonë pjesa... në hukë në mes? Në mes janë poena, njejtë. Aha, aha. Ti lujte aty sepse... Vetëm poena, është shumë ma e fështirë me që luatë. Kjo pjesë ku gjujte ti, kjo pjesë këtu është 2x 19. Kjo është 19, 19, 19. Ej, këtu të e vogla është 3x 19. Atërë unë i shkreti të vënu mja që luat të në mitë disë. Qa bëva kështu, ne? Mos këshirë mund zirë tash. Mirë, ja, okej. Hupe. Atërë hupa. Tash. Nëse gjurë mes. Realisht ne do t'ju bëjmë një dhuratë, realisht si familje madhe e tribuna që në kemi. Për ndryshe, e kisi rekordin. Bravo. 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 Se pas në pati që e kom grunë, ka shka. Humsi. Grunë, pësajt. Humsi. Dhe t'ju reja me tash. Grunë, pësajt. A grujtha? A? Grujtha? Po gru, gru. Po se keni zyrtarizua akoma. Gru, gru. Apo i diskutojmë pak qëtë? Po, pa tjetër. Qa pi bëjmë? Qa gjithësysh për e denojmë qërtovanë? Pa tjetër, pa tjetër. Hajde. Kush ka më denu tash të mes? Unë i seti humsi gjë? Humsi do t'i propozoj martes fitusit. Po kjo është janë maj thjesht. Edo është, ju i thjesht nuk është publike. Ju mlatë të vlogë me stres. Ama seriosisht. Me stres mlatë, pa mo seriosisht. Edhe ashtu. Hajde të dëgjojmë së propozimin. Edhe ashtu veç jemi në atë... Unë edhe Toni dëshmitarë. Edhe gjithë shikusë, më në ndjejë. Lërë, sot i kena mundëmi me... është ndjerë dhe knaci, që këtë ambjen kashtë bukur, këtë shushni kashtë mirë, të ju falenderu dhe juve që na këtë bo këtë ftesë. Knacija ju në gjithë me. Te bojmë publike, që unë dhe Mjelma vesh kemi vendosë më mërtu. A keni vendosa? Po. Unë e keshe për ju bëj dëmim? Unë i propozim gjithë sëse. Për këta thashë... Që duhet. Një propozim të denjë. Hajtë, unë ozën. Jepja unë ozën. Okej. Manetë, kjo lirojmë pak. Kjo është historinë veti kjo punë. Po. Kjo është e ka propozimin. A, sa bukur kjo pjesë. Sa bukur kjo pjesë. Dhe që, a dëni me përsërit propozimin që a kom bërë për të jesë? Po, po, po. Njëjtin? Po, njëjtin. Njëjtin. Sa i meqëm që e kom qëky këto, se një Për herë dytë, jo, nga dalë mësungot. Ka dalë mësungot, nësi dhe pishman, tani. Për herë dytë, publikisht... Këtë video kanë me pas mundësi edhe fëmit me po. Fëmit e juj. Për pas fejes cilën e kemi kry para një vitit, a shkarë koha kur do të martohëm, edhe në nëtë vërtet. Me platë në si dëshirë, vullnet, dashuri, kërkoj që martohë shumë. Ka shumë edhe këto për kësër fikëm dhe tjera. Urime! Martesa jone është e lukur kurëzimi dashuris. O zemër këndo të pjesa jote. Këndë bukat lëmë të lis. Tone na para një vitit. O zemër këndo papushuar këndë bukat lëmë të lis. Urime, urime, urime. A në mënyrë matë mirë se me përmbyllë emisionin me një propozim. Pa fjallë, ble, pa fjallë. Fjallë të thanë qiti. Kjo ishte me të vërtit se une ta përmirësoj edhe një herë këtë të nazëve që kom. Për kushtimit propozim para një vitit, pikrish për ditën e linjes, për ditë linjen time, a ditë e pata publiku edhe një videoklip, edhe kur erë dhe unë oza në fund, ke vërni me ke shumë të fasi e pa pritun. Jashtë të kësore, jashtë të kësore. Mo dhe diçka, edhe që ishë interesant. Ke shumë me të vërtit e pa pritun, ke interesant. Puna e tunit në gjutë, ashtë për e kalze edhe këto. Ke natyri e më tip që një me nuk e moj vetin. Kam shumë drejt, e moj vetën, okej, sikur në dashni, sikur në gzim, sikur në hidhërim, s'ko marak më leviz në tofar kuotat në altë e posht, e moj kështu. Edhe një shohë që kësaj pikallëgjaj, se më dashke një dorë e dytë për më një mu, se s'mu isha krejt vetë. Edhe për i këtërgoj, të ashtu shtu bërë, mirës një protest për fejes, atin në rastin e vitindjes edhe të videoklipit e tanave, thash edhe kom vendos, thash më hirë një tavolin të madhe, thash edhe kush dhe qovë, të ti më përtit. Ta jo, ta se di që më nashtë, jo, në dëgjo, ta jo, ta këto e di që e bënë, ta si jem su, ta më hypë në bina, ti idiot, pisa jo, bua bënë kështu, ta ullë në gujë, ta të ka vëzburë. E
këqyri herë ullë. Do rrëzbi në ngoj? Do ka gjithë të në ngoj e parë me nuk vetën. Të në kibur. Të në kibur. Thash, poveç me një kosht. Që ti kemë më një mu me organizu këtë punë, thash, unë një ngoj, thash, komandajt, qatë ju të natën, desa të të po. Edhe kështë ndodhë. Unë e kom një porosi për fëmijët e ju, i tarëshëm që do të vinë, i shohin me shëndetë me gëzim gjithë më parë. Inshallah. Ja, babi me mamin sonë të ishin me nëndë, jemi me nëndë gusht 2017, në emision me Tonin edhe me Vjosa Selmanin. Ju knaqëni, vazhdojni me këqyre e tribunën, se tribuna ka me jetu dhe atërë kur ju jeni këtu. Nuk bëndojnë vime dhe na. A kanë me qenë artista, sportista? Edhe këna marrë të bashkë me qenë. Allaj, këtu është. Shë përëmtojmë, që këna marrë shumë shpejnë, më zërë. Shumë shpejnë, me bëbushin. Bashkë. Falëndirë shumë që ishtë sonte, ishte knatësia shumë me qanë. Falëndirë edhe për juve. Falëndirë shumë mirë, një ambient shumë ingrat dhe rorë, edhe gjithka. Ishte shumë e knaqshme për neve, shumë knaqsi. Kushtrim, Milma, shumë faleminderit. Ta bëjmë një një përmbyllje apo mos i futëm çiftit mes? Po e përmbyllim në mënyrë më të mirë, s'ka se më përmbyllim emisionin. Me martesë. Kështu që faleminderit shumë që na ndoqët. Ne ju lëm ta kemi sërish nesër në të njëjtën kohë me plot surpriza të tjera. Mirupafshim dhe mirëmbëçi. Qëndroni me ne, natën e mirë. I'll be watching.